Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, takohemi si çdo të premte së bashku, u flasim pa protokoll. Është bërë një vit nga ngjarja, nga tragjedia ku la pasoja 51 viktima tërmeti 26 nëntorit 2019, po jo vetëm viktimat, pati edhe me qindra, me mira, ndoshta qytetarë të cilët mbetën jashtë banesave të tyre për shkak të dëmtimit të ndërtesave ku ata jetonin. Një fatur financiare që sigurisht rëndon mbi budjetin e shtetit, por që kërkon edhe zgjidhje për të rikthyer banorët në shtëpitë e tyre, sigurisht me fonde të marrë nga donacione apo nga buxheti i shtetit. Në një vit është ndërtuar, po sa është ndërtuar dhe si është ndërtuar nga ana e institucioneve shtetërore në shërbim të këtyre qytetarëve që për fat të keq janë ende me qindra nëpër çadra dhe ende presin që të rindërtohet. Partia Demokratike ka folur për hajdut të fatkeqësisë një ditë më parë. Ndërkohë kryeministri Edi Rama në Abu Dhabi ka nënshkruar një marrëveshje për ndërtimin e 3000 apartamenteve në zonën e Dursit, zona më e dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit një vit më parë. Këto pra janë çështjet që do diskutojmë në mbrëmjen e sotme me të ftuarit. Në pjesën e parë kemi zotin Edmond Spahu, nën kryetari i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me neve. Faleminderit vërtet. Faleminderit që keni ardhur, besoj që keni për të folur shumë edhe në lidhje me ato akuzat që janë artikuluar gjatë kohëve të fundit nga Partia Demokratike për sa i përket përdorimit të fatkeqësisë nga ana e qeverisë dhe politikisht siç e keni thënë juve. Faleminderit. Me zotin Majlind Lazimi, ekspert i ekonomisë, përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim, keni qenë në disa poste, por sot jeni si ekspert. Faleminderit që jeni me ne sot. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dhe zoti Alban Zusi, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne sonte, ekspert i ekonomisë, ju kam ftuar për të folur për këtë faturë ekonomike që i kushton buxhetit të shtetit, por edhe mënyrën se si është vepruar me rindërtimin gjatë një viti nga ana e qeverisë shqiptare. Faleminderit që keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Të nderuar televizionistë, në pjesën e dytë do të kemi Pierin Ndreun, kryetarin e Bashkisë së Lezhës, për të folur për këtë çështje. Sigurisht do të kemi edhe Agron Haximalin, që është ekspert i pushtetit vendor, në komunikim në Skype. Gjatë mbrëmjes do ta ftojmë disa herë zotin Haximali për të folur për këtë situatë. Unë do ta adresoj pyetjen të parën tek ju, zoti Spahu. Sot kryeministri ishte në Fushkruj dhe ka lançuar ose ka njoftuar nisjen e punimeve për 15 pallate në këtë zonë. Ndërkohë një ditë më parë ju folët për hajdut të fatkeqësisë. Unë pash një video të kryeministrit dje, meqense ishte një vjetori i ngjarjes tragjike të tërmetit të vitit shkuar, dhe të them drejtën mu duke përshtir e neveritshme, ku e gjithë përpjekja ishte për të ekspozuar veten si shpëtimtar, në një kohë që mira familjar janë vazhdojnë për një viti të jenë në qiell të hapur. Ka kaluar kaq shumë kohë dhe është bërë kaq pak. Po të shikosh programin e rindërtimit me rezultatet që janë arritur, diferenca është e jashtëzakonshme. Po nuk ndërtohet, edhe Roma nuk u ndërtua në një ditë. Ashtu është, Roma nuk u ndërtua në një ditë, por juve ju kujtohet që kryeministri me ekipin e tij fillimisht u shpreh që do t'i ndërtonte brenda 6 muajve të parë të vitit 2019. Sigurisht askush nuk priste, kushdo me mend në kokë nuk mund të presi që për 6 muaj të ndërtohen tërë ato sa u dëmtuan gjatë nëndorit të vitit shkuar. Por më pas, kur u bën edhe vlerësimet e dëmeve, edhe u llogaritën edhe nevojat financiare, u zhvillua edhe konferenca e donatorëve ndërkombëtar, premtimi i kryeministrit ishte që deri në fund vitit të gjithë ata që janë pas tre do të hyjnë në shtëpi të reja. Ku jemi sot? Megjithatë, ju i zeroni çdo gjë që ka bërë kjo qeveri në një vit, zoti Spahu, sepse thoni që nuk është bërë asgjë për të rikthyer deri diku normalitetin. Po ja, po ju them, po ju them se çfarë është bërë. Okej, do ta diskutojmë pak edhe gjatë mbrëmjes me detaj, do ta diskutojmë, po dëgjojmë çfarë ka thënë sot kryeministri në mënyrë që t'i bëjmë edhe diskutimin të drejtë për drejtë në lidhje me ato që ju thoni që janë bërë apo nuk janë bërë. Të ndjekim se çfarë ka thënë kryeministri Rama sot në Fushkruj. Kombinim me 128 banesa individuale, si që shikoni nga inspektimi juaj i fundit, nga ka eqër me ritme shumë të shpejta,
dhe kemi edhe 100 banesat kolektive, pra apartamente. Këtu jemi shumë afër mbarimit, pra këtu është çështje deri në fund të këtij viti do të jenë 50 nga këto banesa të dorëzuara me qerca në dorë dhe brenda fateve të kontratës do dorëzohet e gjithë zonë. Vjen një pjesë të infrastrukturës ka filluar edhe asfaltimi me hapësirat publike, infrastruktura është në standard europian, me themi pa asë një droje. Ka pak edhe botë, shtonë në futbolin në këtë ndyre. Në krimi kërëzërit janë në gjurë gëri. Dje, po, shtonë në futbolin. Jo shumë, po, këtë një droje. Këmë dhe një gjurë, këmë dhe një gjurë, dhe jetë një atmosferë. Ishte pra kryeministri Rama, e ndoqët zoti Spahu, në fakt kjo qeveri duke se ka marrë seriozisht këtë punë, për shkak se ka ngritur edhe një ministrit posaçme për rindërtim. Pjesë e programit 3D që paraqet gjithandej, sikur gjithçka po ndërtohet dhe po shkon në përputhje me planin. Në fakt është për të ardhur keq se parat janë dhe ecuria është pothuajse zero. Dhe jo vetëm ata atje që vuajnë, por në përgjithësi të gjithë qytetarët shqiptarë është për të ardhur keq që kanë një qeveri kaq të papërgjeshme dhe nevoja për ta ndryshuar është do të fillojnë punimet zoti Spahu për 15 pallate. Do të fillojnë punime, po thoni ju. Po flasim një vit pas tragjedisë, kur na u premtua që pallatet do ishin të mbaruara. Sot po të vlerësosh të gjithë zonën e prekur nga tërmeti, janë prishur një pjesë, jo të gjithë pallatet cilat parashikoheshin për të prishur. Një vit i tërë. Ka filluar vetëm ndërtimi i një pjese të shtëpive individuale. Nga të gjithë, nga 3.000 ca shtëpi individuale që janë për të ndërtuar, 3.400 eksaktësisht, janë ndërtuar 89 shtëpi në një vit. Dhe sot flasim që do të ndërtohen dhe deri në fund vitit do të përfundojnë edhe 50 të tjera. Nuk është deri më sot, pavarësisht fjalëve që japin atje, nuk është hapur asnjë themel për të ndërtuar ndonjë nga pallatet që është shëmbur. Okay. Flasim për objektet arsimore, pse ka objekte arsimore. U premtua që në shtator do të hynin të gjithë objektet arsimore në funksionim. Sot nuk ka hyrë në funksionim asnjë objekt arsimor, sot i flasim. Janë zhvilluar tenderat vetëm për 21% rreth 63 objekte, 21% të gjithë objekteve arsimore që janë të dëmtuar. Pra, ke gati 4 të 5-at ende nuk janë zhvilluar tenderat. Dhe nga këta kanë përfunduar vetëm 10 objekte, por ende nuk kanë hyrë në funksion, sepse nuk janë pajisur me infrastrukturën tjetër, nevojshme për zhvillimin. Këto i kam thellësisht të sakta nga burimet zyrtare. Nga burimet zyrtare dhe nga kontaktet tona me në institucionet. Si është angazhimi i qeverisë për të mbajtur premtimin për rindërtim brenda një viti, ose paktën për rikthimin e banorëve në apartamente brenda një viti, siç deklaroi më parë, një vit më parë kryeministri. Duket, në fakt, nuk është çuar deri në fund, por si është punuar sipas jush për të shkuar te ky premtim? Okej, okay, duke qenë se përballë ne kemi përfaqësues të opozitës, unë do të përpiqem që ta orientoj diskutimin tim drejt gjërave që kanë bënë me opozitën, gjithmonë lidhje me çështjet. Me argumente që ju mendoni. Po, me argumente që unë mendoj gjithmonë lidhje me lidhje me, le të themi, detyrat dhe detyrimet që i ka opozita në një situatë të tillë, në menaxhimin e një situatë të tillë përpara publikut. Për mua kjo gjithë historia e tërmetit ka dy anë shumë të rëndësishme. E para është ana sociale, që ne duhet të strehojmë njerëzit dhe gjithë procesi i lidhur me të për t'i strehuar sa më parë. Dhe ana dytë është ana ekonomike, se si mundemi që i këtë dëm, këtë fatkeqësi dhe këto para që po i marrim borxh, ti kthejmë në një oportunitet, ti kthejmë në një mundësi për ekonominë tonë, sepse ana nuk sociale, duhet. Ana sociale, se nuk dua ta humbas atë që thatë. Ana sociale ne ende po shohim njerëz në përçadra, zoti
Zusi, dhe është kohë dimri, dhe nëse i rikthehemi prapë situatës jemi në pandemi, ku njerëzit temperaturat e ulta i përjetojnë dhe ndoshta mund të ketë efekte direkt në përhapjen e COVID-19. Për sa i përket procesit të rindërtimit, po përdor termin proces, sepse një ndër problemet që i ka përgjithsisht administrata shqiptare, politika shqiptare, por edhe shoqëria shqiptare në përgjithsi është mungesa e kulturës së procesit. Ne ndodhemi sot mbas një vitit dhe i bim fort daulleve të njerëzve të pastre. Cili është procesi? Çfarë bëm ne para 3 muajsh, para 6 muajsh? Çfarë daulleve u ram, çfarë buriave u ram për të thënë se çfarë po ndodh? Sepse siç e tha edhe zoti Spaho, natyrshëm që shtëpit të ndërtohej për 6 muaj, të rindërtohej gjithat zallamahi që ndodhi për 6 muaj. Janë 3400 shtëpi. Po pra, ishte po thuajse utopike. Por ndërkohë ne nuk ndoqëm një proces, sepse ndërtimi i tyre ka një proces. Është vlerësimi, është gjetja fondeve, është bërja studimeve. Gjetja fondet u gjetën sepse pati një gjetën mbas 2 muaj. U gjetën mbas 2 muaj. U gjetën, po prapo u gjetën, po gjithsesi ajo don kohën e vet, ë, edhe ato deshën kohën e vet. Pas kësaj ka një periudhë tjetër kohet për të bërë vlerësimet, për të bërë studimet, sepse ne s'mund të ndërtojmë dhe pastaj të mos kemi kanalizime, fjala vjen etj. S'mund të ndërtojmë që të shëmbën patjetër si pallatet që ç'ndodhin. Pikrisht, pra, pikrisht kjo. Dhe pastaj të krijojmë ca geto treja. Duhet ndërtojmë qendrat banuar. Pra, që nuk janë larë për këtë pjesë. Pra, në këtë kontekst, unë do të doja të dëgjoja se si ka qenë procesi që ka ndjekur qeveria. Pra nga opozita do doja të kisha pas një analizë. Ju vetë si e keni parë procesin që ka ndjekur qeveria? Ky është një proces, me të thënë drejtën, jo shumë transparent. Pak gjëra kemi dëgjuar. Pak është marrë edhe pjesa e qeverisë për të bërë transparencën e kësaj, por shumë pak është marrë edhe pjesa e opozitës, për të qenë sinqert, për të goditur, për të nxitur, sepse thash edhe një herë, nuk është stimuluar për të nxitur proceset, pra për të nxitur proceset, sepse në fund fundit objektivi i opozitës pa diskutim është të godasë qeverinë politikisht dhe ta rrëzojë dhe të marrë pushtetin dhe të realizojë politikat e saj, por ka edhe një objektiv tjetër që të ndihmojë të përshpejtojë zgjidhjen, lehtësimin e hallit të qytetarëve. Dhe në këtë kontekst do të ishte dashur që këtë diskutim që ne po bëjmë sot, kaq të nxehtë, këtë hekur që po e rrahim sot, ta kishim bërë ndoshta edhe në muajin qershor, sepse, okej, në mars-prill kishim pandeminë, në maj kishim pandeminë. Por në qershor, korrik, kur gjërat u lehtësuan, kur edhe puna rifilloi, do duhet që ky diskutim të ishte hapur qysh në atë kohë. Dhe edhe tani që është hapur, okej, nuk ka asnjë lloj problemi, përkundrazi, shumë mirë që bëhet diskutimi. Por ne si gazetar, por ne se kemi lënë jashtë vëmendjes të shkuarit tek njerëzit që kanë në shumë nevojë. Ju kapni temat që ngre politika. Në qoftë se politika nuk e kanë ngritur edhe ju nuk jeni marrë me atë çështje. Ne jemi marrë me atë çështje se kemi shkuar tek personat që janë në përçadrat. I adresoj pyetjen zotit Lazimi sepse duket sikur është thjesht një dëgjues, besoj zoti Spaho po mban shënime. Zoti Lazimi, edhe juve të njëjtën pyetje do ju adresoj. Si u zhdukur mënyra se si ka reaguar qeveria për menaxhimin e kësaj situate dhe për mbajtjen e premtimit të bërë në muajin nëntor 10-tor të vitit të shkuar për të arritur tek situata sot e rindërtimit. Sot paktën është njoftuar nga kryeministri që do të fillojnë punimet për 100 apartamente të pushkurit. Unë do të thoja që praktikisht është gjendja faktike dëshmon vetë që ajo çfarë premtuar në fund vitin e kaluar nuk është realizuar, kështu që nuk besoj se bëjmë dakord që procesi ka ecur shumë vakët, me hapa shumë ngadalë. Jo çdo premtim që bëhet realizohet 100%, por në rastin deri ku kemi shkuar se u besoj para një qasje duhet të kishim pak më proaktive. Personalisht mendoj për qasje tjetër, duhet të kemi parasysh që si proces, me të drejtë tha dhe Albani që ka një hallk që vjen nga fill pas po themi fatkeqësisë, do duheshin dhe u bë procesi besoj vlerësimit të dëmëve. Pastaj ajo çfarë cedoi është fakti që qeveria shqiptare i mëshoi ose u mbështet totalisht mbi fondet e donatorëve. Për qenë konkret, ne dim që vetvete konferenca ishte pozitive, ishte surprizë e këndshme, le ta themi kështu, por nga ana tjetër zot kishim iluzionin që fondet që premtohen, zotohen, si në raste të gjashme siç ka ndodhur edhe në Nepal apo fatkeqësi të ndryshme në gjithë botën, ka gjithmonë një firo, ka gjithmonë një
pra, apo themi një vones, po po, kanë qenë 1.15 miliard lekë dhe deri tani janë marrë 277 milionë euro grante dhe 250 milionë euro kredi. Nuk besoj se janë marrë, janë shkruar kontratat, pra nuk janë disbursuar. Fondi disbursuar sot nuk është më shumë se 10%. Kështu që ka dy elemente. Para njëherë duhet të kuptojmë që gjithë donatorët nuk besoj se kishin besimin tek institucionet shtetërore, administrata shqiptare për të përfituar këto fonde dhe për të prokuruar vetë. Pra nuk ka qenë çështje besimi. Pra që fillim ishte çështje besimi, pra nuk donin që këto fonde të futeshin në dorë dhe nga ata të prokurojnë nga qeveria shqiptare. Kjo ishte më eficiente, sepse kemi disa donatorë cilët tashmë kanë zgjedhur ose të japin grante për godina publike, ose thonë siç bëri Turqia, do t'i ndërtojmë vetë, apo siç mund të bëhet ndoshta dhe Emiratet Bashkuara që duat bëjnë pra me investimet e tyre, do të bëjnë pra me fondet e tyre do të bëjnë investimet vetë. Pra, kështu që në kënd vështrimin tim do të kishte qenë një qasje ndryshe. Për shembull, personalisht mendoj që e para njëherë, sot që po flasim, gati 90% asaj që është ndërtuar është bërë me fonde buxhetore. Këtë do ta dimë që fillim, që fondet nga BE-ja do duan procedurat e tyre derisa të zbursohen. Së dyti, buxheti i shtetit për këtë vit ka kishte parashikuar 34 miliard lekë, ndërsa vitin që vjen janë 28 miliard lekë. Po, këtë po them. Pra çfarë është bërë tani është për 100% gati me fondet buxhetore, që thotë që praktikisht kemi ardhur aty kur thashë fillim. Do të kishin pasur shpresën që këto fonde do disbursoheshin shpejt. Kështu që do kishte dy çaste. Së pari, a kemi emergjencë humanitare? Pra kemi mbi 7000 familje të cilat kanë humbur shtëpit. Atëherë çfarë do bëjmë me këto? Sepse një gjë është të merret një godinë publike, e cila padyshim ka rëndësinë vetë, qoftë kjo dhe një shkollë, qoftë një çerdhe, por në asnjë rast nuk mund të krahasohet me emergjencën që ka strehimi. Sot kemi 1500 veta të cilët janë akoma në çadra. 1300. Të paktën zyrtarisht 1500 thonë. Mund të jenë 2300, nëse vënë dyshim, në kuptimin që mund të jenë dhaq. Problemi është i tillë, pse nuk u marr, nuk u pa një mënyrë, një skemë, cila mund të ishte së pari të bëjë diskutim, mbajmë që ishte një propozim i tillë me shoqata ndërtuese, dhe thuaj, çfarë cili është stoku sot i banesave që janë pashitur në gjithë Shqipërinë? Jam i sigurt që janë mbi 30000. Ndërkohë nevojat janë 70000. Pra, do të thonë që duhet ishin përdorur këto banesa që ishin stok për të. Absolutisht opsioni i parë mund të ishte kjo, sepse jo nuk është familja janë dërguar me bonus. Me bonus. Po patjetër, për sa është, e dini sa është harxhuar gati 30 milionë dollar vetëm qirat për një vit. Në këto kushte ne e dim shumë mirë që kosto e ndërtimit mund të ishte 350 deri 400 dollar. Kështu që po të llogarisim 70000 familje, do kishim mundësi mesatarisht, po të llogarisim nga 100 metër katror, po ta bëj një mesatare, me 600 milion dollar, ti mund t'i akomodoje brenda disa muajsh duke bërë marrëveshje det për det me ndërtuesit, duke i dhënë me kosto të tregut. Pra thot, sa keni pashitur po. Tani e dyta është një moment tjetër mund të ishte, pse jo të mendoj një buxhet, ku çdo qytetari thuhet, fondi jot është kujdun, keni shtëpi dy dhoma kuzhinë, do t'jap 40000 dollar, 40000 euro. Dhe ti kishe mundësin vetë ta zgjidhje. Pra, kishte shumë element tjerë. Tregu ishte gja i ngopur me banesat pashitura. Kështu që të ktheheshin në këtë kuptim është e pamundur që brenda një viti ti të bësh dhe projektin, të bësh dhe kanalizimet dhe nga ati dhe ajo çfarë është shqetësuese për mua është fakti që çfarë cilësie do kemi ne për këto banesa, sepse dëshira e madhe për të përfunduar banesa mund të qelloj që kemi gjysmë tull dhe mund të ndodhë një gjë informet një dërmet tjetër ose mund të ndodhë një fatkeqësi tjetër. Pse donatorët nuk po ose a mendonin që donatorët nuk kanë besim te institucionet shqiptare që nuk po lëvrohen këto para të premtuara? Lejoni të shtoj diçka edhe në vazhdim të bisedës së kolegut. Është e vërtetë që ka pasur zgjidhje të cilat ju nuk janë marrë në konsiderat nga qeveria. Opozita që në ditën e parë është treguar konstruktive, është përpjekur të ndihmojë sa të jetë e mundur më shumë me mundësitë dhe kapacitetet që ka opozita. Por si sa Zusi nuk fjala ka rënë në vesh të shurdhër. Qeverinë që të veprojë, fjala marr hapat. Fjala ka rënë në vesh të shurdhër. Jo vetëm rasti i stokut, që duhet ishte përdorur dhe këtu ka pafundësisht stok për të sistemuar familjet cilët ju prishën shtëpit, por për të gjithë ta që janë në çadra, fare mirë mund të sistemohesh me kontenier, me kosto shumë të vogël, të cilat ndërtohen, po të përkoshëm, po jo të rinë një vit në çadër. Dhe do të rinë edhe një dimër tjetër. Po kështu, për gjithë shtëpit të cilat janë individuale, mund t'ju jepe i kesh, t'ju jepe i para, edhe t'i ndërtonim vetë. Si për i parimet, ashtu dhe për ato për t'i ndërtuar. Dhe jo të shkojnë t'i gjobisin për ndërtime paleje. Pse mos të ndërtohet njëherë me plan, zotë i Spaho, po, sepse ndërtimet individuale... E kemi parë ndërtimin me plan në Tiranë. Vetëm kulla ndërtohen.
duke mos respektuar asnjë lloj plani. Kështu që ti kërkosh plane urbanistike dhe të pretendosh që kjo qeveri do të na ndërtojë lagje të reja me gjitha infrastrukturën, është të shpresosh kot. S'ka për të ndodhur as në rastin e Tërmetit. Por pse u ndërtua kjo skem? Dhe që vim kë atje që po i vjedhim fondet dhe që s'kam besim as donatorët. U ndërtua për të çuar fondet te klientët e tyre. Nxorën sistemin me vendim të Këshillit të Ministrave. I tenderojnë parat direkt me vendim të Këshillit të Ministrave. Në një kohë që ne kemi ligjet për prokurimin publik, të cilët brenda një kohë të shkurtër mund të mbyllen. E dini ju sa ka zgjatur vetëm vendimi për ndërtimin e shtëpive individuale? Nga marsi deri në gusht është rishikuar 5 herë. Është rishikuar 5 herë. Pse? Për të arritur atje ku dëshirojnë grupet e interesit që po menaxhojnë këtë situatë. Kjo zvarritje mendoni që kanë është bërë mundur edhe për shkak të situatës së pandemisë? Po prandaj edhe për shkak të situatës së pandemisë që po kalon jo vetëm Shqipëria, në mbar globi, por që po kulla pse ndërtohen pandemi? Doni t'ju numëroj një 10 kulla që vazhdojnë ndërtohen në Tiranë, duke filluar që nga Kopshti, 7 xhuxhat, vazhdon mbrapa Hotel Tiranës, vazhdon përpara Hotel Tiranës, vazhdon ajo Forever Green, dhe po të lutem të mbaroj. Pra, do të thotë që nuk është pandemia arsyeja që ka penguar ndërtimet. I kanë përqendruar në dy grupe, tek Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe tek Bashkia e Tiranës, sepse kështu i menaxhojnë më mirë. Vërtet kemi një ministër të... Po është dëmtuar më shumë nga gjitha, është dëmtuar Durrësi, pse Bashkia e Tiranës? Po sepse këto janë dy qendrat që tenderojnë. Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Bashkia e Tiranës. Kështu e kanë ndërtuar. E kanë ndërtuar pikrisht për atë që është për të vjedhur fondet. Edhe ti diçka t'ju them, dini sa është kosto e ndërtimit? 33.000 lekë është sipas endit kombëtar të banesave për 1 metër katror. 58.000 lekë po ndërtohet tek 5 maj. Apo jo. Këto tregojnë, këto janë eksaktësisht të dhëna që tregojnë që duan të vjedhin fondet e ndërtimit. Ju keni dyshim, që donatorët nuk kanë besim tek qeveria. Atëherë pse nuk lëvrohen parat e Bashkimit Evropian? Pse nuk lëvrohen të gjitha parat e Italisë? Pse nuk lëvrohen parat e Francës, të cilat e njohin fare mirë këtë qeveri dhe janë ja 300 Italia, Bashkimi Evropian. Po, unë shkruam marrëveshje për 3000 apartamente në Durrës, zoti Spau. Kjo edhe për këtë, edhe për këtë do t'ju them. Janë rreth 500 milionë euro, të cilat donatorët kanë dyshime dhe kërkojnë që t'i menaxhojnë vet. Nëse do të flisni për atë ndjeshmën, edhe ajo për mendimin tim është evonuar, nuk po përdor në një fjalë tjetër. Shikoni televizionin tuaj, në datën 5 shkurt 2019, keni transmituar mbledhjen e donatorve dhe keni thënë... 20, më falë, nuk jam i sigurt për datën. 5 shkurt është 2020, sepse 2019 nuk është ndodhur. Emiratet e bashkuara arabe kanë dhënë 2000 banesa falas për pasojat e Tërmetit. Ku jemi sot një vit mbrapa, është lënë, përse nuk është negocuar, përse nuk është nënshkruar marrëveshja? Dhe të fillojnë ndërtimi? Donatorve ndaj qeverisë shqiptare, siç po thotë zoti Spahu, apo është çështje procedurash? Okej, natyrshëm që zoti Spahu e shtron aspektin politik, thash edhe një herë, dhe ne këtu po merremi. Jo, un po ja fakte. Nuk po flas vetëm zoti Spahu. Atëherë, në kushtet që e gjithë bota ishte në krizë dhe ndërpreu edhe fondet e mbështetjes për vetë vendet antare Bashkimi Evropian, ne jemi dëshmitar që ndërpreu fondet e mbështetjes për Italinë për situatën e Covidit, ju mendoni se Bashkimi Evropian tani do jepte para për të ndërtuar shtëpijat e shqiptarëve kur nuk jepte para për qytetarët e vet? Bashkimi Evropian na dha fonde edhe për pandeminë.
Na dha fonde dhe po për pandemin. Po pra, dha 20 milion euro, po jo 500 milion euro. Po flasim për 500 milion euro dhe për 1 miliard euro. 100 milion euro ka dhe në kushtet kur për 3-4 muaj rresh Bashkimi Evropian ndërpreu fondet për veten e për qytetarët e vet dhe ne i kemi parë videot që qarkullonin të italianëve se si ato ankoheshin ndaj bashkëqytetarëve të vetë evropian, sepse ju ndërpren fondet. Dhe ne do prisnim tani që në ato periudat na vinin fondet këtu. Madje ajo që i thot Lazimi, gati i thot i bie që ti bëjnë një nder qeverisë nëse sa që ka bërë, 90% e fondet e qeverisë shqiptare. Se ku që kanë gjetë ato, nuk e di se ku është. Pra, nuk duhet. Janë 62 miliard gjithsej. Po, mirë po, pra, nuk besoj se pak deri në qershor, nuk besoj se deri në qershor do ishte e mundur që ne të merrnim fondet nga Bashkimi Evropian, cila do qeverit ishte, edhe qeveria ju i po tishte. Edhe për shkak të procedurave që ndiqen në këtë rast. Edhe për shkak të procedurave, po nuk punon. Administrata Bashkimit Evropian nuk punonte, ishte online e gjithë administrata. Administrata jonë ishte online deri në 23 qershor. Do merresh në ato tash të lëvrojnë 500 milion euro. Përse unë mendoj që kontratat duhet të është nënshkruar një marrëveshje mirëkuptimit. Është nënshkruar një marrëveshje mirëkuptimit. Edhe kjo pjesa tjetër. Zoti Zusi, po paratë e buxhetit të shtetit. Përse ne pas kemi 70 milion euro për inceneratorët për t'i dhënë gjatë këtij viti? Përse ne pas kemi qindra miliona euro për projektet e partneritetit publik-privat për koncesionet, dhe nuk pas kemi për të ndërtuar shtëpit e tyre, përse duhet ndërtojmë ne një rrug 20 milion euro? Këto probleme janë ngritur edhe për çështje të tjera, por fonde ka pasur pa fund. Madje po ju them që fondet e buxhetit të vitit 2020 nuk janë përdorur dhe jam transferuar për të përdorur në vitin 2021. Nuk ka organizim dhe ka dëshirë për të vjedhur dhe për të abuzuar me fondet. Kjo nuk është politike, është reale, kështu si po ju them. Sa kohë që jepin inceneratorëve për gjatë gjithë vitit, edhe në kushtet e pandemisë, edhe në kushtet e tërmetit, jep 70 milion euro. Pse s'pas ka para për ndërtuar për... Ta përfundoj, zëti, zësi argumentin, sepse do kalojmë të zëse. Të gjitha këto gjëra duhen adresuar dhe duhet mësojmë që t'i adresojmë ligjërisht pranë institucioneve, siç ka filluar ta bëjë opozita një pjesë të gjërave, por do të ishte dashur që t'i adresoj edhe në këtë kontekst qysh këtu e para 6 muajve. Së dyti, nuk besoj se është zgjidhje ajo e ndërtimit të shtëpive individuale, e kemi parë atë zhvillimin kaotik se çfarë ka ndodhur, është shumë mirë që po bëhet për mendimin tim të bëhet e përqendruar. Mund të ishin parë apartamente që janë ekzistente dhe janë të kaotik pa. Kaotik është zhvillimi që është zhvilluar. Nuk ta shet njerëj apartamentin me 580 mijë lekë, qoftë edhe me 580 mijë lekë sa që është kosto e ndërtimit. Domethënë është një gjë shumë e bukur, do të donim një mundësi pa diskutim që është le të bëhej një tender absolutisht, edhe kjo do të ishte diçka që ndoshta opozita duhet ta kishte kërkuar, që të bëjë një tender i hapur. Bëjë një tender i hapur sepse me siguri mund të kishin dalë ca njerëz, ndoshta nga Freskë, ndoshta nga ca zona të larta, mund të kishin dalë ca njerëz. Kërkoni llogari opozitës. Kemi vetëm nuk është ndërtuar. Pas një ore do na dëgjosh në emision, do na dëgjosh në emision se çfarë do bëjmë me Lirinë. Nuk janë riparuar dëmet e tërmetit. Tani opozita këpse ju zgjedh, këpse ju kujtohet zgjedha duela. Për një vit të rjesht do flas për qeverisën duke pas vetëm opozitën për para. Këtu po flasim për detyrat qeverisë. Ata dëgjojnë dhe Lazimin një intervistë. Opozita për një vit të rjesht ka qenë atje tek ata që mbas 10 do na dëgjojnë, do na dëgjosh edhe atje për detyrat e qeverisë. Dhe ka dhënë edhe alternativa se si veprohet. Për fat keq duan historia e një tenderit për të bler stoku, absolutisht e vlerësoj ato çfarë thot Lazimi. Historia e një tenderit për të bler stoku dhe besoj se diçka do të kishte dalë nga ai tender, duhet ishte ngritur, po themi nga ana juaj me kohë. Është ngritur edhe në këtë emisionin tim, në fakt që në momentin e parë ka ndodhur të fakt. Kemi pak transparencë edhe me publikun. Tja, ja fjalën zotit Lazimi sepse nuk e lam ta mbaroj asnjë fjalë. Mbaroj fjalën, jo. 75% të fondit për ndërtimin e banesave individuale. Dini kush e ka marrë? Jo, s'e kam. Kevin Construction e Safet Gjitit. Me tre tendera, një në tre shtator, një nëndë shtator, një 25 shtator. Nënësojni, zoti Spaho,
denoncojmë. Para që dëgjojmë fat, ne duhet të marrim modelin. Ju kujtoni se nuk janë denoncuar do, se është marrim modelin e denoncimit e denoncimit administrativ. Gjitha këto janë denoncuar. Ne sot diskutojmë. Janë ilustrim i asaj që po ju them unë, që tender parat duan t'i vjedhin dhe të nxjerrin sa më shumë përfitim në maskën gjoja të zgjidhjes halleve të problemeve. E dini çfarë do bëhet në 2021? Sot ne po bëjmë çfarë do bëhet në 2021? Do ta diskutojmë. 350 milion euro do jepen po kësaj kompanie në formën e PPP-s që të hartojë projektet. Janë denoncime që ju besoj do t'i adresoni edhe në organin e akuzës apo diku tjetër. Tre herë kemi shkuar te organi i akuzës. Ka fakt më të rëndë se ky, ju po thoni organi i akuzës, po çfarë bëhet me ata 20 të vdekurit në Thuman? Të cilët ju dëmtoi shtëpit tërmeti i ka pasur 4 koriku 2018. Një minutë, të lutem. Të lutem të mbaroj. Po. Në 4 korik po, pra, të 2018 ka rënë tërmet. Dhe u vlerësuan shtëpit po jesë të papanushme. Unë doja të thoja këtë. Rënë tërmeti në shtator të 2019-s. Dhe prap i lejuan i lanë që të jetojnë atje, sepse s'kishin ku jetonin, deri sa vdiqën në ndorë të 2019-s. Është bërë denoncim në prokurori. Asnjë hetim sot e kësaj dite. Kush mama je si? Po për ata 20 të tjerët në Durrës. Që vdiqen për shkak të cilësisë së ulët ndërtimit. Kush mama je si? Ja pra ky është shteti. Ne duhet të marrim modelin ky është shteti. Në panel për të folur. Zoti Lazimi përpara se të shkojmë publicitet e kemi. Që pse besoj unë që e para procesi po ecë shumë ngadalë, dyta është sponsorizim mësimet e këtij lloj dështimi për arsye thjeshta sepse po të shikosh të tendra që janë bërë për hartimin e projekteve, kanë dështuar 2-3 herë. Pra ka pas vonesa qoftë për arsye prokurimit. Kështu që unë jam dakord që prokurimi publik, fatkesisht apo fatmirësisht, mund të jetë një rregull i mirë në kohë normale. Nga ana tjetër jam dakord që me rregullim me prokurim publik dhe kemi abuzime, imagjinoni me prokurim drejt për drejt. Por problemi është që duhet kuptojmë kush janë kompanitë interesuara që të lënë vepra që po bëjnë tani, që po i shesin nga 1 minimi 500 euro për 2000 euro dhe të futen tendra shtetror. Ka dy gjëra, o kompani që janë shumë afër, po themi qeverisjes, ose kompani që janë cilësore, sepse askush do ishte interesuar të ndërtohet të qoftë edhe me 450 euro apo jo, se 500 sa mirë vjetra metri i bie më pak se 400 euro. Pra kush do vinte që të lënë të punë të vetë që kanë një kull brenda Tiranës dhe do merrte një po them kujt duan bën një lagje, po them spital. Pra aq kosa nuk janë afër qeverisjes. Pra me gardë, me sa duhet ka, sepse i marrim me dorë ndoshta. Por logjika e tregut është që do mbledhim kompanitë më pak cilësore, sepse aktualisht ato po bëjnë vepra publike. Po them që aktualisht cilësore rizikojmë nesër do mbledhim kompani të vogla. Punojnë për 10-15% fitim, që është një fitim normal, që është biznes normal. Nuk do vinë ato që duan balena, që duan fitojnë 2 fishin, 3 fishin. Po edhe kjo kompania që fiton 10-15% ndazim nuk është kompani e keqe. Të siguroj që janë kompani, janë biznesmenë të ndërtesave. Po pra fjala është që edhe këto tendera i jepen klientëve të qeverisë. Okej, kjo është dakord, jam dakord me këtë tjetër histori. Po punosh me marsh fitimi. Punosh me marsh fitimi 10-15% nuk do të thotë se je kompani e keqe dhe nuk duhet paragjykuar. Mobilizimi i shpejt për dërtuar shpejt me kompani të vogla, këtë proces do të zgjasë më tepër. Kompanitë e vogla po i bëjnë ndërtimet sot më lazim. Kompanitë e mëdha vetëm investitor janë. Kompanitë e vogla po i bëjnë gjithë. Të gjitha ndërtimet sot bëhen me nën kontraktor me skuadra madje fare, me skuadra as me kompani po me skuadra. Për procesin ndërtimit, unë nuk di kompani të rëndësishme shqiptare që kanë kapacitet të mëdha në njerëz. I citoj kompanitë që kanë tendera. Ose pse ndoshta ata shi nuk po merren me emër asnjë kompani e madhe ndërtimi nuk ndërton vetë lazim, sepse e dinë se si ndërtohet. Të gjithë ndërtojnë me në kontraktor. Po thuaj margjë e fitimit sa ka sektori ndërtimi sot. Margjë e fitimit 10% ka? Nuk jam dakord 10%. Ato që bëjnë ndërtimin, ato që vënë tullat me 10-15% punojnë. Ato që vënë tullat. Ato që investojnë janë gjatë tjetër. Okay. Ato që vënë tullat me 10-15% punojnë. Jam duke punuar vetë me to. Me pjesën e dytë. Ato që punojnë, me kaq punojnë. Okej, okay. Jemi në reklama, do kthehemi sërish së bashku. Rikthehemi sërish në studio të nderuar televizionistë, po flasim për rindërtimin që po bëhet gjatë kohës që prej 26 nëntorit të vitit të kaluar deri më sot, çfarë është bërë dhe çfarë nuk është bërë nga ana e qeverisë, çfarë premtimi është mbajtur gjatë ditës së sotme, sot
Zoti Rama ka qenë në lagjen Rilindja në Fushkruj, ku ka paralajmëruar që do të nisin punimet për 100 apartamente në këtë zonë, pra të themelohen 15 pallate. Jemi një vit më vonë, opozita pretendon që qeveria po është angazhuar për të vjedhur fondet e vendosura në dispozicion për të rindërtimit. Këto janë deklarata që vijnë nga opozita dhe në fakt një ditë më parë në një tryezë të opozitës është folur për hajdutët e fatkeqësisë. Kështu e kanë cilësuar. Pse e keni cilësuar në këtë lloj forme, zoti? Un i përmenda disa raste deri më tani. Fakti që në një vit nuk është ndërtuar pothuaj asgjë. Fakti që janë ndërtuar procedurat cilat i çojnë fondet te klientët e qeverisë, fakti që 2300 familje i kemi ende në për çadra, fakti që pjesa dërmuese e fondeve shkon te klientët, sikur se ju thash që 75% e fondit të banesave individuale i ka një kompani e vetme, Kent Construction. Fakti që fondet e vitit 2021 do të jepen në formën e një PPP-je, ku një kompani do të ketë dhe do të mbuloj të gjithë ciklin deri në ndërtim, është eksaktësisht pasqyrë e qartë asaj që këtu po përpiqen të vjedhin sa të jetë mundur më shumë. Skema e ndërtuar me vendime qeverie, për të dhënë pa tender atje ku ata dëshirojnë për të çuar parat, sikurse i kanë çuar deri tani, eksaktësisht tregon këtë. Sa janë të shqetësuar për qytetarët? Jo vetëm rezultati deri tanishëm, e përmenda edhe moshetimi i përgjegjësave, të cilët janë gjithashtu klientë të qeverisë, tregon për atë që kjo është një aferë që po përdoret thjesht për interesat të këtij grupi. Dakor, për interesat të këtij grupi ishte ndryshe, dhe së paku ata 20 veta në Thuman, për ata do të mbante dikush përgjegjësi sepse është vrasje shtetërore. E konsideroni vrasje shtetërore, por ju keni edhe një tjetër pretendim, ju si opozitë, them, fjala nuk e kam ju personalisht, që ndërtimet ose rindërtimit të nisë në pranverë e lidhni me zgjedhjet lokale, çfarë lidhje mund kenë Nuk është vetëm kjo. Të gjitha çështjet i përdor në funksion të zgjedhjeve, përfshirë edhe fondet cilët jepet për eliminimin e pasojave të tërmetit. Edhe do të shikoni kur të afrojmë në mars apo në prill, kur të filloj fushatën e shpërndarjes çelësave. Do të ketë ato 50 shtëpit që do të shpërndahen. Kështu bëri dhe Berisha 2013. Do t'i dorëzoj çelësat, jo, e kemi shumë gabim. Edhe do të pretendoj sikur ka ndërtuar 5000 shtëpi. Sa për legalizimet e pat kishit rastin e 2017 se si veproi. Kur ngriti gjithë strukturën shtetërore për të Okay. A qëndron pretendimi i opozitës që qeveria po e përdor këtë fatkeqësi edhe për fushatë elektorale duke nisur procesin e ndërtimit masiv në pranverën e vitit të ardhshëm ku janë dhe zgjedhjet parlamentare? Për sa kohë ne nuk kemi procese teknike të denoncimeve dhe të kallëzimeve, të gjitha ne mundemi t'i konsiderojmë, le të themi, një propagandë në kuadrë të fushatës elektorale që kemi mbas 3-4 muajsh. Pse e them këtë? Ka bërë 3 denoncime opozita deri tani prokurori. Ne po përjetojmë një situatë krejt absurde. Herojt e kombit shqiptar sot janë në një proces krejtësisht teknik në Hag. Ato janë heroj, ato kanë bërë një mrekulli për vendin tonë. Kjo është tjetër mendoj dhe nuk ka se si teknikisht ato sot si ngatrohen konsiderohen kriminal. Ngatrohet 100%. Pse? Sepse Në qofë se ju nuk ndërtoni me Kosovën do të ishim unison dhe jo të fillonim akuzat politike brenda vendit tonë. Anduela, çdo lloj denoncimit, në qofë se denoncim politik, në qofë se nuk shoqërohet me një denoncim të pastër, që ne ta shohim, ta lexojmë atë denoncimin, atë kallëzimin. S'po them të lexojmë 100 faqe të kallëzimit që do bëhen, por të paktën ekstraktin e kallëzimit le ta lexojmë qytetarët. Atje, atëherë të gjitha këto historira dhe tjera, për të folur, për të qarë, për të kryuar opinion. Këtë zusi, po ju theme kjo është, dhe njerë, janë tre kallëzime penale me
fakte të qepura nga mbrapa në prokurori për çështjen e tërmetit. Për fondet, përfshir, për tenderimin. Përfshir çështjen e 20 të vdekurve në Thuman. Deri më sot, dini të më thoni, të ketë ndërmarë, qoftë edhe veprimin më të vogël, të ketë thirrur ndonjërin, prokuroria. A ju e keni pretendimin te si, organi akuzës si, që si pjesa e vjetër, ashtu, sepse edhe kjo, kjo drejtësia e re është nën kontrollin e qeveris. Por ju i këtë nga parlamenti, Zoti Spao, dhe mund të kishit bërë opozitën në parlament. Gjithsesi është një çështje që është sqaruar dhe shtruar. E përmenda historinë, e përmenda historinë. Nëse doni që të sqarojmë këtë çështje, merremi edhe me këtë çështje. Po duhet se kemi ardhur. Mund ta kishit bërë patjetër, po kemi ardhur për tërmetin. Kur dyshoni tek drejtësia, po kërcen tek duhet kishit qenë tek vendi ku duhet dhe tani po kalojmë ke lënia e parlamentit. Më ndiqni këtë janë çështje që duan një far kohë për të diskutuar. Patjetër, nëse dëshironi, ne sot kemi mbledhur të flasim për atë, për mënyrën se si po e menaxhon qeveria procesin e rindërtimit dhe se si njerëzit, qytetarët të kthehen tek banesat e tyre dhe që faktikisht janë në përçarje. Kam interes dhe un kam interes si qytetar Anduela, un kam interes që të shoh se si një forcë politike që nesër mbas 6 muajsh do të marrë pushtetin, se sa është aftë të veprojë institucionalisht dhe proceduralisht për gjërat. Kjo është ajo çfarë un po dua të nxjerr nga Zoti Spahu. Po pra, opozita, un dua të kuptoj se sa ju jeni të aftë për të vepruar institucionalisht. Opozita sepse ka propozuar për të thënë që për të ulur atje majt një degë dhe për të thënë pse se bëri ti këtë, është shumë e thjeshtë. Jo, pse un kundrazi kemi dhënë zgjidhjen. Un dua të shoh nga vendi ka kaluar dy fatkeqësi. Ky vend ka kaluar shumë fatkeqësi, ka kaluar shumë grupe të gjatë vitit fundit. Ka kaluar shumë grupe të vdekura dhe përsëri gjatë vitit fundit. Lutem, fatkeqësi natyrore dhe jo fatkeqësi natyrore dhe përsëri asgjë s'ka ndodhur. Gjatë vitit fundit, prandaj vjen keq se të flasim për vitin e fundit. Nëse do të flasim për fatkeqësi natyrore, ju jeni qenë vetë pjesë e qeverisë kur ka ndodhur përmbytjet në veri dhe se si ka reaguar qeveria. Zoti Spahu, jemi për të folur se çfarë ka ndodhur në një vit. Po flasim për këto gjatë këtyre dy viteve. Ka qenë Spahu me qenë se më atë situatë, për herë të parë, brenda 24 orëve kanë kulluar ujërat. Për herë të parë në atë periudhë. Në gjithë historinë e këtyre 25 viteve, atëre letë jemi realist. Po të themi, të themi te kjo çështje. Për 2015-ën. Gjatë 2015-a ka qenë një katastrofë. Gjatë vitit, ndërsa në 2015-ën brenda 24 orëve kanë kulluar ujërat edhe në Lushnjë edhe në Berat. Gjatë vitit që jemi ka pasur dy fatkeqësi që kemi kaluar. Tërmetin, një të trashëguar nga nëndori 2019-s dhe pandeminë e Covidit. Për të dy fatkeqësit, në mënyrë të vazhdueshme, opozita ka dhënë propozimet e saj, të cilat kanë rënë në vesh të shkurtër. Meqense po flasim për tërmetin, po ju themi që kemi propozuar që të mos i lëmë përgjatë dimrit në çadra, sepse nuk përballohet dot dimri. Për fatkeqësi janë edhe një dimër. Dhe të kalojnë me kontenier, nuk u dëgjua. I propozuam që çfarë janë në përfshatra shtëpi individuale, si për ndërtim, edhe për riparim, t'i jepen parat vetë fshatarëve se e zgjidhin vetë. Nuk ka nevojë të mobilizosh forca ndërtuese. Për të gjithë ndërtimet e tjera, metoda që ka ndjekur qeveria, me vendim qeverie, me prokurim të drejtë për drejtë, duke ja dhënë 4 pjesë klientëve dhe përqendruar të gjithën në dy entitete, në Fondin Shqiptar Zhvillimit dhe në Bashkinë e Tiranës, ka sjellë të rezultat që sot janë ndërtuar 86 shtëpi individuale, nuk është hapur asnjë themel për pallate, dhe nuk është ndërtuar as pallat. Dhe vetë kësaj, zoti Spahu, të prokuruara 15 pallate në Fushkruj, në zonën e Fushkruj. Sot u dhanë me 3D pallatet. Jo, ishte kryeministri atje. Po pra, ishte dhe i tha me 3D bashkë me Arben Armetajn që do të ndërtojmë 15 pallate. Kaq. Me 3D, ai ishte në janë pallatet, shkojmë hektar tokë. Janë pallatet aty. Nuk janë pallate, janë themelet e pallatit. Sot ju tregoj, deri më sot nuk është hapur asnjë themel pallati. Vetëm janë shëmbur një pjesë dhe ka ende shumë të pashëmbur. Ne përshojmë atje, përshojmë ndërtesa. Dhe ndërtesa po të thash për 89 shtëpi janë ndërtuar. I kanë darë çelësat, sikur janë ndërtuar 900 e shesin. Zoti Spahu. Në këtë formë. Okej. Okay. Dhe të shtoj edhe të fundit për arsimin
Vetëm 20% është prokuror. 21% është prokuror. Kjo do të thotë 1/5. Pra nga 3.000... Të gjithat tjerat, të cilat supozohet që duhet mbaronin në shtator, nuk kanë mbaruar. Kanë mbaruar 10 godina arsimore, të cilat nuk janë të pajisura dhe ende nuk janë në shfrytëzim për sistemin shkollor. Atëherë, çfarë duhet bëjë opozita në këtë rast? Çfarë duhet bëjë opozita? Duhet kishte nxitur opozita gjatë gjithë kohës, siç thotë zoti Zusi. Pra duhet kishit nxitur dhe të kishit të gjej instrumenta, të gjej instrumenta institucionale. Opozita ka ngritur grupe dhe i ka shpërndarë në të gjithë zonën e prekur nga tërmeti dhe ka evidentuar dëmet. Opozita ka shpërndar ndima, opozita ka quar kontener në të gjithë vendet ku ka pasur nevojë. Pa fundësisht kemi shpërndar gjatë periudhës dhjetor, janar, nuk të mirë njohë, zoti Spahu, për këtë punë. E di për çfarë jam i njohur si qytetar, në qoftë se ti gjen instrumentat që t'ia lidhësh këmbët qeverisë dhe qeveria të bëjë gjën e duhur. Nuk të jam mirë njohë si shpërndanin ndihmë. Zoti Zusi, këtë gjë po thotë se ka bërë opozita, janë nxitur dhe ka kërkuar. Duhet t'i gjej mekanizma, duhet t'i gjej mekanizmat, nuk mundemi të themi. Ja, lazimi këmbët në 25 prill. Duhet kishte gjetur metoda tjera opozita për të kërkuar llogari. Dhe nuk jepet vota një qeverie e cila mendon për veten dhe për oligarkët dhe jo për qytetarët. Dhe qytetarët shqiptar nuk e meritojnë këtë qeveri. Okay. Prandaj një orë përpara duhet ta çojmë atë ku ka vendi. Okej, pas pak mos përsëritur. Unë besoj që praktikisht opozita ka aktualisht dhe shansin të bëjë një gjë që bëri për rasti pandemisë. Ketë një propozim s'po them me 5 pika apo 10 pika, por din të gjë mund të bënte, pra një alternativë. Dhe që shumë nga pikat e propozimeve po i merr qeveria. Qasje të re, patjetër. Praktikisht për mua, siç është për komitetin teknik për pandeminë, do duhet komiteti teknik mos ishte vetëm për pjesën e evidentimit të dëmeve dhe pastaj në fjetë. U s'kam dëgjuar më çfarë ka bërë komiteti teknik. Po kishte muhabeti janarit, shkurtit, pastaj kemi 8 muaj që s'dim çfarë vendimi marrin, çfarë statusi ka, kush është pjesë e këtij komiteti, sepse aty u bë pak a shumë folklorik komiteti, ku patëm sa fondacione bamirë, se tjetë tjerë. Dhe tani, mbi gjitha themi hapur, nëse flasim për 1.1 miliard donacione, 270 milion ishin grante dhe pjesa tjetër kredi që mund të jepshin shteti apo institucione financiare. Që praktikisht, grantet, që t'jemi qartë, nuk do shkonin shumica për pjesën e strehimit, do shkonin për godina publike, për shkolla, ristrukturim shkolla, ristrukturim spitalesh, vepra publike. Kështu që në këtë kuptim, qeveria e dinë që në shkurt, që asi para falas, se granti është falas, kredia është para me interes, nuk do e kishte gati qofte për muajtarshëm. Pse nuk mendoj një, unë kam pas një propozim tim personal, që në këtë rast ka funksionuar në shumë shtete, është atë që quhet bono solidariteti ose bono qoftë diaspore. Unë mbaj mend atëherë që kishte shumë qytetarë shqiptar nga gjithë bota, që dikush jepte 1000 euro, dikush 5000, dikush 10000, pse do të dalin disa kompani, disa po të fondacione të mbledhin këto? Patjetër qeveria nuk kishte bërë të gjë. Po, unë do bëj një bono ku ti si qytetar bashkomas shqiptar do të kontribuosh patjetër, madje të t'jap 1%, të t'jap edhe 1% interes. Nuk është çështje e mjeses fondeve këtu. Këtu po dalim pra, këtu po dalim me ide. Qeveria nuk i ka munguar fondet. Qeveria ka fonde pafundësisht. Këtë po themi pra që pse do të pristim faktin që pse nuk janë pafundësisht gjatë viti? Pafundësisht fund themi, çështja është kosto. Gjysma bizneseve të mbyllura fonde pafundësisht. Pse çështja po vetëm borx ka marr 1 miliard euro. Vetëm borx. Zoti Spahu, jam dakord me ty. Si vjet ka marr 1 miliard euro borx. Zoti Spahu. Pastaj pse duhet i japi koncesioneve? Pse duhet i japi inceneratorëve? Zoti Spahu. Këto çfarë janë? Nuk janë para këto? Jam dakord që në minutave tuaja janë pjesë parave buxhetore, duhet të ishin kanalizuar nga veprat tjera tek vepra tek ridërtimi. Pjesa e dytë është pastaj kostot e kredisë. Jam shumë dakord që ti praktikisht mund mobilizoje edhe para nga gjithë bota të shqiptarëve, të cilët një pjesë japin solidaritet, okay, por një pjesë mund ta japin me pse si bono. Pra ti mbledhje këtë 5 milionë euro që ne themi për 5 milionë euro. Absolutisht kishin nevojë prisë fare të institucionet ndërkombëtare. Sot që po flasim, asnjë kredit që u tha në janar apo në shkurt, akoma nuk janë negociuar kredit. Termat, imagjino disbursimin që vjen vitin tjetër. Është fjala e fundit për zotin Spahu, sepse do të vijoj diskutimi sigurisht këtu me zotin Pirindreu. Zoti Spahu, pak më parë ju tha që është momenti që kjo qeveri të largohet sepse nuk i ka bërë mirë punët, ka përdorur fatkeqësinë dhe gjithë termat dhe diskursin e opozitës, po e them e artikuluat dhe ju këtu sonte.
Ju keni një premtim për t'u bërë shqiptarëve, nëse pas 25 prillit shqiptarëve të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, për mënyrën se si do t'i qaseni kësaj situate? Patjetër, zgjidhje, ky problem do të marrë pas zgjedhjeve të 25 prillit. Dy do t'jenë objektivat themelore me një herë sa po t'vi qeveria e re. Çështja e tërmetit, zgjidhja e saj sa më shpejt që t'jetë e mundur, në përputhje me linjat që ju parashtrova për gjatë gjithë bisedës, si dhe përballimi i pandemisë. Pandemia do të ketë mbaruar në atë kohë, besoj. Shpresojmë. Shpresojmë. Edhe unë uroj të gjithë. Edhe unë uroj të shumë, por pasojat në ekonomi do të vazhdojnë edhe për shumë kohë, në ekonomi edhe tek njerëzit e të tjera. Sigurisht do të ketë edhe çështje të tjera me cilat do merret qeveria, por këto do të jenë dy prioritetet e para, sepse janë dy çështjet më të ndjeshme. Çfarë thoni shqiptarëve që janë në çadra sot? Do t'i çoni si zgjidhje kontejnerët? Qytetarëve shqiptar që janë në çadra sot duhet ju përgjigjet me urgjencë kjo qeveri, sepse kanë dimrin për para. Dhe dimrin nuk mund të përbalojnë edhe një vit, edhe një dimër tjetër me qadra, sepse ka pleq, ka fmi, nënat, motra tona, të cilat jetojnë në kushtet e mungesës ujit dhe gjitha shërbimeve tjera higjeno-sanitare. Që ekstra është dhe pandemia, është COVID-19 që po rrezikon jetën tona për ditë. Unë falenderoj zotë Spau që ishte me ne. Faleminderit ju. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, do shkojmë në publicitet. Në pjesën e fundit do të jemi në pjesën e dytë do të jemi me zotin Pierre Andreu që është kryetari i bashkisë së Lezhës, por edhe me panelistët në studio dhe zotin Agron Haxhimalin në komunikim në Skype. Faleminderit, jemi në publicitet. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, po flasim për rindërtimin, për ato që po detyrat që po i kryen ose jo qeveria shqiptare në lidhje me rindërtimin pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit të shkuar, ku për fat të keq kemi 51 jetë të humbura, por me qindra apartamente, banesa, ku janë dëmtuar dhe shqiptarët kanë mbetur jashtë, janë akomoduar në për çadra fillimisht, janë akomoduar në për, sigurisht në për apartamente me qira, gjithçka është diskutuar në pjesën e parë me përfaqësuesin e opozitës, nën kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Spaho, por edhe me panelistët. Në këtë pjesë të dytë do të kemi zotin Pierre Andreu, kryetar i bashkisë së Lezhës. Mirëmbrëma, faleminderit që keni ardhur sot në këtë diskutim. Zotin Andreu, si është situata në Lezhë me... Situata në Lezhë është në punë. Me rikthimin në jetë normale të njerëzve që dëmtuan nga 26 nëntori. Është në punë. Lezhë duhet të thonë që nuk është rasti më i keq, më i dëmtuar i tërmetit. Por ka dhe Lezhë ato rastet e veta. Janë 459 familje që sa janë në pallate dhe sa në shtëpi private janë të dëmtuar, të evidentuar, të dëmtuar nga tërmeti. Po thuj se pjesa më dërmuese trajtohet me bonus qira, ata që kanë pas nevojë, ata që janë akomodu të njerëzit... Po thoni pjesa më dërmuese? Ja, ata që kanë pas nevojë, kanë bërë kërkesë, janë 363 familje që trajtohen me bonus. Qira kanë qenë 400, pas të janë ullën, pas verifikime që keni bo, disa kanë shput vetë. A ka filluar rindërtimi i banesave të dëmtuara në Lezhë? Rindërtimi nuk ka filluar akoma. Pritet të fillojë së shpejti, pritet të dalë. Së shpejti kur? Sepse njerëzit brenda me afate së shpejti. Brenda 10 orët pritet, sepse ka një procesi i rindërtimit, nuk është një proces që bëhet me dëshirë, se dëgjova pak edhe përfaqësuesin e opozitës, është e çuditshme se si nxjihet një proces. Sigur unë të marr shtëpinë time, ti kem lekë sot. Edhe tokën ta kemi gati, pak të një vit nuk hynë në shtëpi. Që të procesi i bërjes projekti, të aplikimi për dhe, të ndërtimi, e tjerë jëmë, pastaj në një situatë të tilë, të pretendohet se gjithë personat për një vit do akomodohet. Dakor, për ishte premtimi i kryeministit Rama që brenda një viti do të akomodohet dëshira e kryeministit të Rama dhe gjithë kujt ka qenë, po mos harrojmë se kemi qenë një vit pandemie, kemi pas një ngërç tjetër të jashtëzakonshëm dhe ekonomia ka qenë e luashme në këtë vit, për arsye që dihet jo për ne, por për gjithë botën, dhe s'mund të pretendosh që procesi i rindërtimit, leqë pasaj ka një proces shumë të gjatë kjo, një proces i cili në fillim nisi me identifikimin e problematikës, mos kishim problematikë, nështë anë një në Lezhë,
Ne jo, po kishim. Okej, se këtu jeni si përfaqësues po, i qeverisë, sigurisht kishim problematik, po marrim në gjithë Shqipërinë kishim problematik emergjence të shpëtimit të jetëve të njerëzve dhe në hëngri jo pak kohë ajo. Dhe ne pam që se si jemi po, me ekipet e kërkim shpëtimit. Nuk e them për shikon, kjo çështë ha diskutuar. Kjo çështë ha diskutim, pastaj nuk jemi këtu për po themi jo. Procesi i rindërtimit si proces, që të kuptohet nga njerëzit se nuk është një proces që u shëm sot dhe nesër jemi gati për të shku për të bo... Jo, sepse edhe Italia pra, nuk ndërtuar... Atëherë, Italia sështë rinë tu... Ka 6 vjetë, po këtu bërtasin për te Italisë dhe Gjermanisë. Okay. Tani, pastaj në është desh që me njëherë të ngrejmë ekipet emergjense të ingjinierëve, se janë ata që hynë lojë, nuk hynë ekipet e bashkisë. Ekipet e bashkisë hynë në aspektin humanitarë. Për shumë që të akomodohen njerëzit shpejt në diku që mos t'jen jashtë, bot organizimi i punës për ushimet dhe për ilaçet, për shumë aspekte tjera që janë emergjencë e fillimit. Pastaj ne jemi mobilizu ekipet e inxhinierëve për të bërë një verifikim të shpejt para prak se ku jemi me shkallën e dëmtimit. Po, situata. Sepse... Të prezentojmë dhe Agron Haxhimalin, sepse është ekspert i qeverisjes vendore dhe besoj që ka edhe mundësi të komunikojë edhe me juve. Mirëmbrëma, zotë Haxhimali, nuk e di nëse ju kam në komunikim të drejtë për drejtë? Mirëmbrëma të gjithë dhe uroj që të gjithë aty në panel të jeni mirë personalisht dhe familjet tuaja. Besoj që jemi mirë, përsa ko jemi këtu, s'kemi COVID-19 për fatin tonë të mirë, por edhe nëse e kalojmë... Unë kam kaluar. Zoti Ndreu e ka kaluar. Faleminderit që jemi neve sonte. Unë do të bëj një pyetje. E keni ndjekur procesin e rindërtimit që po ndërmerret prej një viti që në momentin e parë kur ndodhi tragjedia në fakt? E kam ndjekur edhe si qytetari përgjegjshëm, e kam ndjekur dhe në cilësinë e punës time, e kam ndjekur dhe nga angazhimet e mia me partnerë dhe donator të huaj si një ekspert dhe njohës i qeverisjes vendore dhe kam pikpamjet e mia, kundërshkrimet e mia që konvergojnë disa dhe me çfarë thot kryetari, por me disa të tjera pajtohen dhe me kundërshtit që bëjnë njerëzit në panel. Zotë Ndreu, në fakt tha që bashkit, pushteti vendor merret sigurisht me pjesën, nuk merret me pjesën e vlerësimit teknik të ndërtimeve, por merret me menaxhimin, nëse e përkthej të saktë. Mobilizon ekipet e inxhinierëve, por shkallën e dëmit nuk e përcaktojnë ekipet e bashkisë, e përcaktojnë ekipet e inxhinierëve. Po, pra po. Që janë normalisht të shkolluar për atë punë dhe specializuar për atë punë. Dhe në momentin e parë, se më male për gjysë që ta them si etapa, në momentin e parë normalisht që duhet bëjë një vlerësim i shpejtë. I atyre sepse, për shembull, në Lezhë kam konstatuar shumë abuzues, të cilët në rastin e tërmetit, u dyndën për të përfitu në mënyrë të padrejtë. Atëherë, duke bërë një verifikim para prak, ne përcaktuam realisht ata banorë që janë jashtë, që shtëpijat e tyre janë dëmtuar rënd. Që janë prej vërteti jashtë, apo që pretendojnë që kanë bërë jashtë, po. Për shkak të tonë. Dhe është era parë që në bashkëpunim me qeverinë dhe ne bashkë për shtetin lokal, me gjithë potencialet tona, kemi operuar dhe ne me qadrën fillim. Basanej ka qenë në akomodimi në të Rafaelo, të gjithë zonës veriu, që nga Thumana dhe deri në Lezhë. Është rasti parë në botë që bëhet një akomodim ku qeveria pagun në hotel me 4 yje. Ka qenë dhe fati që qeveria qendrore dhe qeveria lokale janë në unison edhe në... Qeveria qendrore ishte ajo që mori iniciativën dhe... U tregu shumë e shpejt, pra është një rast dhe i dërgoj atje në momentin kur pastaj kemi ndërhyrë me bonus qëraje pas një vlerësimi me akë konstatime, para prake, atëherë ne kemi nda shapin nga sheqeri dhe ato banorë që të realisht me akë konstatim rezultoshin se janë të dëmtuar rënd në shkallën DS4 dhe DS5 dhe jo DS1, DS2, DS3, që janë të riparushme, atëherë këta disa... Kanë marë bonusin qëras dhe kanë gjithë banesat me qëra dhe kanë shumë. Nuk latja përfundoj pytjen Haxhimalit. Zotë Haxhimali, si e keni parë qasjen e pushtetit lokal për këtë situatë kryuar gjatë këti viti?
Ja, do të ta them unë. Unë kam vlerësuar rolin e bashkive për punën voluminoze, për pjesën më hamallikshe që ka bërë pushteti vendor, siç po thotë dhe kryetari që është marrë me pjesën jo sociale, por nuk jam ndier mirë dhe kur e dëgjoj tashmë nga kryetari dhe nga asnjë kryetar që gjithë procesi për i vërtetësh është centralizuar dhe nuk ndier mirë që vlerësimin, spaku për një pjesë të banesave private, mos ta bënte bashkia me ekspertët e vetë. Pasi unë, pas reformës teritoriale... Unë duhet ta bënte? Duhet ta bënte bashkia me bunte, okay. E vetat dhe qeveria qëndrore ka bërë një gabim fatal që nuk dha absolutisht asë një qindarë për t'i mbështet me ekspertizë, me burime njerëzore bashkitë që ato të ngreni grupet e tyre të punë të bënin përveç evidentimit që e kanë bërë shumë mirë, edhe pse sigurisht probleme ka gjithkund në tila raste, por ajo që më rezulton mu është që vlerësimi nuk është shumë cilësor. Pasi ka mjaftë kundështi, ka mjaftë kontestime, dikush thotë nuk i përkesë DS1-shit, dikush thotë nuk janë për DS5-ën e gjitha këto. Por unë duhet të bëj vetëm këtë përmbledhje të shkurtër nëse i do më lejoni. Sa është argumenti? Unë kam argumentet e mija. Pra vlerësimi si pas jush nuk ka qenë korekt. Me dhe ta ta sërën këtë punë. Kësë është argument? Ta të gjojmë dhe argumentin dhe kryetarit bashkisë. Kësë është argument? Janë ngritë... Të lutem, zëtja Gjimali, sepse në komunikim s'ka dhe nuk të gjojnë argumentet. Janë ngritë ekipe ingjinierës specialistë që janë mbledh nga gjithë... Zëtja Gjimali, zëtja Gjimali, të lutem më dëgjo, sepse nuk po ju dëgjojmë shumë mirë, sepse në komunikim në Skype. Do t'a japë përgjigjen edhe Ndreu. Janë mbledh dhe ashtë lënë në vlerësimin e atyre ingjinierëve të cilët kanë marë pjesë edhe vullnetarisht nga gjithë, po marën veriu nga gjithë rrethet e veriut. Kanë marë pjesë me grupe pune dhe kanë shku me, jo më një person, po kanë shku me nga tre dhe katër. Dhe kjo është e pavërtet që ne, qeveria nuk nga ka suportuar, nga ka suportuar dhe ka qenë aty. Me të gjitha, e dyta, të gjithë vlerësimet që janë dhënë, por qindja e ankesave është shumë e vogël. Kam edhe unë njërës që se kanë shpinë, kemi shku tre erë me ekip dhe tre erë në zirëm DS1 dhe ajë prapë thote kam DS3 ose bile ka dhe nga ato që i ne i themi, ingjinerët i themi, DS1 është për të riparuar, dëmë të mi letë fare, dhe ajë thotë, du me bo shpinë e resë, unë e kam dhjetë, dhe shef shpinë, pra këto janë historira që kemi, jemi edhe në pjesë në abuzë, po asë në asë një rast nuk ka ndodhë që mos i kemi shku nga 2 dhe 3 herë, duke shku pastaj edhe në rastet, më falë, edhe në rastet e DS4, DS5, që janë akte vlerësimi të theluara, që vinë nga institutin ndërtimi dhe dublohen me akti konstatimi dhe akti vlerësimi të theluar. Ta mbaroj ke linë në Gjimali dhe të... Në qofë se unë kam 10 ankesa ose 20 ankesa në Lezhë, në 2000 familje që kam trajtu me grande të rindërtimit, më falë, po kjo është e papërfitshme për mua. Ha Gjimali, mbaroj e argumentin që nisës... Ja është e papërfitshme, nuk mund ta marrë si argument 10 ankesa... Në gjithë të mërinë e atyre që... Ai po thotë që nuk është lënë në dorën e bashkive. Për të thonë sa është bë gabim. Si nuk është lënë në dorën e bashkive. Ja për të thëmë unë, ka njerëz abuzus, unë tjetëri ka morë DS3, i kemi shku në banesë, banesa për mërgulli, dhe nga ka thonë, mund të takojnë më shumë lekë. Se kujtojnë sa është bë ashtap thesi dhe du të fusin duhur gjithë. Ka lëj abuzusi, për nuk du të marim si argument këtë. Unë jam dakot më ka nga formatet, nga modelet, nga më të ngryshme, edhe unë nuk po bëj asë një akus, po them që edhe këto janë po qytetarët tu i votuus, apo jo votuus... Nuk merët referens vota gëndëni. Problemi është sot që flasim... Ju po pretendoni që është kryer në mënyrë selektive ky... Jo, s'ka ndodhë në asin. Zotia Gjimali? Jo, pëse nuk jo është dërë më shumë kompetencë bashkive për të bërë. E ka pasë më kompetencë bashkive, kush qashë kompetencës s'ka pasë bashkive? Po pra, edhe një herë... Po të gjithë vlerësime DS1, DS2, DS3 ka po bashkia. Normalisht, nëse ti ke dëmtime në konstrukt dhe do të rindërtohet banesa, do të ketë vlerësim të luar e jo. Oke,
normal. Se do mbizbaz do ta vlerëso shpinë që do shembet. Nuk e lam. Dëshëm shpinë tjetër. Normali ta mbaroi fjalën se ndoshta mund të dilte. Ose nuk është i qartë me procesin pranaj. Domethënë mbaroi fjalën zoti. Goni nuk do të bëjë gabimin se është ekspert i fushës që tmerret me thashë themnaj. Me atë tani opozitë tmerret. Kemi për të folur me thashë themnaj. Opozita po e ka detyrat punë që kur ka fillu, opozita s'ka argjur një lek për të ndimu, më falë, vëdëm një gjopë për e them, kur ka ndohë përbytja në Shkodër, partia socialiste në opozit ka mobilizu ndima me kamion dhe ka qutet përmytër në Shkodër. Kur ka ratër me dhe Shqipëri, asë edhe një pako nga strukturat e opozitës nuk është dhënë askund. Pak më parë, zëti Spavo, thashtë që ne kemi ofruar ndima. Asnimë, asnimë, cilë, ku? Unë e pyta ku, sepse unë jam për të bërë transparentës të plotë për të gjitha palet. Zero në lesh, më thoni një pago, për shumë në lesh. Ma thoni ku? Ta mbaroj fjalinë, zëti Haximali, që mos të janë tërprezim, sepse është komunikim në Skype dhe nuk është në studio. Nuk kam punë me Gonin. Po pëse më para. Për mua, fakti që edhe sot ka ankesa, unë po i japë kryetarit një argument tjetër për cilë besoj bim dakord. Pat një aplikacion shumë të mirë shtëpia ime, apliku njerëzit, unë bëllë, pat dyndje njerëzisht me ankesa dhe kontestime, qeveria veproj mirë e hapi sërisht për ca kohë. U dyndë njerëzit sërisht me ankesa dhe kërkesa, unë bëllë prapë, sërisht pas mbylljes, ka njërës që vinë në dyrët e bashkisë, unë nuk i paragjykoj, nuk them se ato kanë drejt dhe ju keni gabim. Dhe qa dhe thot kjo? Më le kretarë kam barojë të dhutë. Qa dhe thot kjo, ma thuj, qa dhe thot? Kam barojë fjalinë, sepse përshkon dhe drejt fundit. Qërë nuk janë të përfshirë si duhet, nuk paragjykoj, mund mos kënë drejt, por amon janë qytetarë, është i kontingent, jo i vogël që sërisht kanë ankesa për gjitha këto gjërat. Qo për evidentimit, qo për mos përfshirin, qo për dësë një, dësë dë dhe dësë treshit. Oke, përgjigja është nga Andreu. Edhe i minut. Që kam merakun tjetër që dësë 4 dhe dësë 5 ju e përmendët është lën jashtë edhe nuk është në kompetencën tuj. Por unë si kryetar du t'ju pysë vetëm një gjë. Në aktin normativ të numër 9 të datës 16.12.2009, përveç bashkisë Tiranë që është njësi zbatuse, bashkitë tjera, edhe është bërë shumë mirë në fakt, bashkitë tjera si e Jotja, që nuk e konsideroj bashkitë vogël Lezhën tashmë pas reformës, nuk është njësi zbatuse. Meraku që kam për të pyetur, a do ishte më mirë që edhe bashkia Jote të ishte njësi zbatuse, spaku për të ndërtua shpijat e urta, shpijat përdhese në zonat... Oke, ishte të qartë, zëtë Ndreu? A duhet ishte bashkia juaj njësi zbatuese duke i referuar argumentit të zotit Haximali. Zotit Haximali, se shumë e vështirë komunikimin në Skype me studion, pra ndaj kemi dhe të qakordim të folur. Të qartësojmë atë që tha Agroni. E para, personat që vinë tani janë shtur në mënyrë drastike, që thonë pas një video, po unë nuk e dija... Shi qa argumenti ka. Unë nuk e dhja se ju do jep një lek, se po ta dhja, unë do visha që ditën e parë. Pra, kjo pjesa e fundë është abuzuze, vetëm një pjesë është për të konsideru, dhe ne ja kemi kërku qeverisë, për shumë në Lezhë. Lezhë, një minut falë, ta shpjegurë, se unë jam të rrëm dhe e prekë qdo ditë, tani, mas një viti, more veshë se u prish shpja jote. Ta shia, kjo është një absurd. O, po tani e mora veshë unë se ju do jep një lek, se unë se dhja. Ka dhe ketë. O, po pse nuk me thatë mu ju, pse së më thiret, se edhe unë marrë lekë si gjithë thiret. Pra janë ca, të vetëmet persona, të vetëmet personave që përzgjive, jo, absolutisht nuk ka selektivitet. Selektim politike, kam fjallë. O, jo, më si që ka selektivitet, me merë një mërë e mërë shifin, më vjen shumë keqë, vetëm kjo s'ka ndodhë, kjo është, në qofë se kjo thuet, kjo është turpi më i madhë që mund të thoje kush do. Kjo është turpi, nuk ka ndodhë me partishmëri, fare. Kjo është një absurd. Dhe... Edhe një gjënë. Tani, në qovë se vetëm një gjënë lesh, për shumë unë kam marak që e kam diskutu, janë disa personat që rinja shtetit e kanë shpinët dëmtuar, nuk kanë qenë këtu, dhe këto du në verifiku me sistemin Teams, që nuk kanë qenë, apo atyre mund të lejnë drejta, që përshkak se s'kanë qenë këtu, mund të futen në procesin e aplikimit. Por tjetër kush
pas një vite e sa nuk ka se si të më thoj mu gjo se nuk e diti se ta përshpje e di unë. Kjo është absurd. Si e keni parë edhe një, edhe të sërëm falë, të sërëm edhe problemin e bashkisë Tiranës raport me bashkitë e tjera. Problemi është tu se bashkia Tiranës ka kapacitete, është qeshte kapacitete, dhe në fundë gjithë ka kapacitete. Ne bashkit nuk është se kemi kapacitete. Edhe po të thëmë unë, bashkia Lezhës, që ka një strukturë ingjinerësh prej 11 vetësh në urbanistik, sot që flasim, është e mbi ngarkuar me punë që nga dita tërmetet, drejmë sot dhe ne nuk përja dalim do të sepse dëndësia e veprimeve... Si organikë, dhe, po në falë, po unë nuk kam shti falë se do bitë tërmetet. Okay, për shkak të situatës emergjensës... Nuk kam shti falë se do bitë tërmetet, nuk ndryshon organikët ashtu sigur me ndonë ju. Në kuptimin, për të përshkatur me emergjensës... E para, ne kemi shtuar dhe kapacitete se ka zyra rindërtimi që janë dështuar, po nuk është mundur, shiko, kapacitetet tona nuk janë për të bërë gjykime të disa objekteve që nga ana konstruktive duan ana konstruktive duan vlerësim serioz të institutit ndërtimi. Lazimi, lutem zoti Haximali sepse kam edhe të tjerë të ftuar në studio, besoj që po e ndjek debatin. Në fakt ky debati mendoj do kishte interes para po themi gati një viti. Jemi shumë vonuar për sot se ku jemi për diskutuar për verifikimin e dëmeve, kështu që në të prizëm, unë nuk do prisja më që të kishte pas një viti akoma njerëz cilët ose nuk e din, ose nuk janë adresuar problemet e tyre. Çështja është pak më thellë. Së pari, për kapacitetin bashkiake, unë them që reforma në territoriale, besoj ky është debat tjetër, por personalisht them që nuk e ka arritur qëllimit, pra u krijua me ide që hajtë të shkurtojmë fondet, kostot e... Por që ndodhë është që tashmë bashkit kanë më shumë kompetenca, kanë më shumë territor dhe kanë më pak njerëz për të menaxhuar dhe ne dimë shumë mirë që edhe borxhet e bashkive po të llogarisë së shtirë kanë shkuar mbi 200 milionë euro, gjithë bashkitë bashkë. Pra, në kuptimin e kapaciteteve institucionale, patjetër që bashkit nuk janë aty të gatshme për të qenë më të shpejtë sesa si institucione apo si ente prokuruese. Kjo është debati besoj unë që po flasim. Së dyti, ajo që është më shqetësuese është që ne mos harrojmë, janë 50.000 dhe 60.000 njerëz cilët përveç strehimit kanë dhe pasoja të tjera që nuk po flitet fare. Dhe kjo është më shqetësuese them unë, që nuk kemi një plan nivel qeveri. Të thotë, këto njerëz janë me fëmijë që duhen edukuar, ka njerëz që mund të kenë probleme shëndetësore, ka njerëz që kanë humbur punë për shkak se kur nuk ke një strehim, s'mund të mendosh për të gjetur punë. Pra, janë shumë elementë social, psikologjik, edukativ, që nuk po adresohen fare në planin qeverisës. Kështu që nuk po flas për Lezhën, po flas për gjithë Shqipërinë, le të themi për gjithësi. Asnjë një problem nuk ka ngel pa u adresuar. Janë 3400 shtëpi ta më herët spaho dhe janë ndërtuar vetëm 89. 86, janë në proces 2300 e sa banesa në proces. Janë në proces rindërtimi, jo nuk kanë filluar, janë në proces rindërtimi, po punohet çdo ditë. Në çfarë faze? Janë në fazë, disa janë në fazën e fundit, disa janë në fazën që janë në mes. Ku janë në fazën e fundit? Në cilën zonë? Po më vjen shumë keq, keni një lagje në Laç, ke në Thuman, ke në Shijak, ke në Lezhë, që po rindërtohet me donator, po rindërtohet dhe vazhdon tani dhe rindërtimi i gjithë pallateve po punohet me shemin dhe me infrastrukturën e... Po që du të shemet edhe sot pas një viti një palat, s'ka pas kohë, as pushteti, nuk ka një dursit ose... Po sepse aktet e vlerësimit dhe procesi i vlerësimit, procesi i bërjes PDV-ve, procesi i bërjes e projekteve të palatëve, procesi i bërjes e projekteve të infrastrukturës për rreth palatëve që duhet një zgjidhje tjetër, procesi i diskutimeve pasaj publike që do bëjmë ne, a do t'i bëjmë aty ku duhet, apo do t'i qojmë diku tjetër. Nëse do t'i qojmë diku tjetër, janë proceset e shpronësimit, janë proceset e disa proceset bashkë, nuk bëhen për një ditë, metoda e dëmimit të qytetarëve të dëmtuar apartamentet e tyre, tek apartamentet stok, që janë të ndërtuar, janë të gatshme dhe që... Ne, a do t'ishte një zgjidhje kjo? Ne nuk kemi këtë lloj situata as tu as kërkun, sepse të gjitha ata që janë dëmtu, duhet të hynë në palat
Në pallat. Në pallate që kanë apartamente të lira dhe që mund të negocioj me çmimet e tregut. Çmimet e tregut janë më shumë më të larta se çmimet e qeveria me jo, çmimet e tregut më vjen shumë keq, më nuk bën, sa ai është, janë tregun privat, nuk janë në Braç kosa si ka shitur për vitesh, fjala vjen zona freskut, zona e Lazës. Po, ndodhin janë 1% e paprofilshme, po shteti, të merr ta bën falas shtëpinë dhe të jep edhe bonusin në çfarë raste të pagush qiran. Çfarë do të bëjmë më tepër në shtet? Po, më mirë të shkojnë në shtëpinë vet tjetri dhe mos presin qiranca ndërtohet. Çaj po çaj për shkon në çopse rrim me çera ai derisa ti bësh shtëpia fal, falas. Okej. Okay. Zusi, po atëherë në për në pikpamjen e përfitimit është për rolin e pushtetit vendor në këtë proces. Pushteti vendor kam bashkinë e Lezhës, të Durrësit, Tumanës, që janë të fushkrues, kuptohet, që janë më të dëmtuara. Si keni parë ju? Jo, duke u nisur edhe nga diskutimi, duke u nisur edhe nga debati që patëm pak më përpara me zotin Spaho, si përfaqësues i opozitës. Pasqyra që na dha ai na u krijua ideja që nuk ka ndodhur asgjë, domethënë gjatë këtyre 12 muajve. Sa bëa si shkollë, po janë 12 shkolla mbaruar dhe 16. Ai çfarë unë do të bëja? Ai çfarë unë do të bëja? Zoti Ndreu. 28 shkolla që marrin tani. Zoti Spallo tha që janë 100% e shkollave që janë të dëmtuara. Po shkollat në Lezhë janë të gjitha ata adresuara, më vjen këtu shumë që marrim Lezhën. Janë të gjitha shkolla Dheshnik Daka ka përfunduar, shkolla më e madhe që është. Shkolla Gjesh Kastrioti me fondet e BE-s nëpërmjet PNUD-it. Pa u rindërtuar ose pa u janë në proces rindërtimi tani. Mm-hmm. Konvikti i shkollës është dhënë grant nga qeveria për të rindërtuar, është shem. Shkolla Fran Ivanaj në Ishull Shëngjin është dhënë për rikonstruksion. Dy shkolla në Kallmet dhe në Manati janë dhënë për rikonstruksion. Pra, në Lezhë pra, të gjitha janë adresu, janë në proces. Okej. Janë në proces. Zoti Ndreu, një pyetje alokimit të fondeve. Zusi ka një pyetje. Të projekteve të alokimit të fondeve dhe për një herë do fillojë ndërtimi dhe s'ka asnjë lloj problemi edhe unë. Koha që është marrë nga momenti që u krijua, le të themi, ai fondi në dispozicion të qeverisë shqiptare, kur ishte në janar, në shkurt, kur ishte ajo. Në shkurt është. Dhe derisa ka filluar ky proces rindërtimi, kur ka filluar ndërtimi ose rindërtimet? Në çfarë muajit? Vetëm në vende ndryshme për herë ka filluar. Në zona të ndryshme. Ka pasur edhe shtëpi me donatorë që janë bërë për herë. Për herë kur mars, shkurt, prill, maj. Edhe në maj, edhe në prill ke pas shtëpi të bora, edhe në maj ke pas çdo gjë. Bora të përfunduara, po. Okej. Ai pyetja, po çfarë si ka? Pyetja që ka, pyetja që ka, janë harmonizuar me shtetin. Koha e shpenzuar për të bërë, a justifikohet kjo kohë, domethënë koha për bërje më shpejt. A mund bëheshin më shpejt? A mund ketë nevojë për akte rregullative, sepse kjo ishte gjëja që unë doja me ditë edhe nga përfaqësuesi opozitës. Më shpejt se kaq. Asnjë lloj qeverie në botë nuk e ka realizuar. Na gjen një referencë. Përveç se në kohën e Enver Hoxhës, cilat procese është bërë për 5 muaj. Po më falni një minutë, po ka qenë tjetër sistem atëherë. Dhe pse qeveria premtoi që fundi 2020-s do. Më fal, qeveria ka dëshirë ti bëj edhe për 6 muaj. Cili proces? Më fal, edhe unë kam thënë, edhe u por janë disa pritshmëri ngrën më shumë kohë. Cili proces ka zgjatë më tepër? Procesi i projektit, procesi i projektimit apo procesi i prokurimit, të gjitha proceset hakimime. Kemi ka procese që vinë natyrshëm që vënohen, sepse ka pas shtatuar si fatimime të prokurimit. Le të marrim me radhë. Shëdur normal është. Do bësh aktin e konstatimit në fillim, që ta akomodosh njerëzit, do shkosh te akti i vlerësimit, por flasim për ata që do shëmen do rindërtohen. Duan akt vlerësimi të thelluar, sa objekte ka Shqipëria. Duan absolutisht dhe i vetmi institucion i certifikuar për akte vlerësimi të thelluara me vul është Instituti i Ndërtimit. Dakor, pra ishin 3400 shumë të dëmtuara. Që të nën kontraktonte, të rekrutonte, ose të nën kontraktonte. Duhet të jenë të licencuar, nuk mund të jenë konstruktor të pa licencuar. Pra, të gjejë unë inxhinier sa të duash, të bëjnë, po duhet të jenë të licencuar. Mund ta përshpejtonte procesin. Është bërë, se janë mobilizuar në fazën e parë të gjithë, se po mos ishin mobilizuar inxhinierët, sot situata do ishte akoma më larg se sa jemi. Zotin tani Ndreu. Nuk kemi probleme më të akteve të vlerësimit. Tani jemi në procesin e zhvillimit të projekteve. Pastaj sa lagje ka, nuk tham për Lezhën. Se në Lezhën un kam bërë debat me në takimet për ndërtimin, kam bërë debat dhe kam kërkuar që pallatet e Lezhës të bëhen aty ku janë. Pra mund t'i gruposhim, ka qenë ide si gjitha bashkë 10 pallate, 9 pallate që ka
Lezhë mund t'i mërshim dhe t'i nxishim në një lagje tjetër. Zoti Ndreu, pak më herët, zoti Zuzi foli për mungesë të transparentës të vendimarrjes së qeverisë në gjithë të proces. Pra, që prej 26 nëntorit e deri në ditën e sotme, ju citoj si që vetëm mungesë transparentës nuk ka. Vetëm mungesë transparentës nuk ka. Okej, mund të thuash që fokus. E vetmja gjë që mund të themi ne është se ne nuk kishim përvojë në një situatë të tillë, ndoshta mungesa e përvojës ka kriju në një mos rakordim, por që më të ketë munges transparentës, kjo s'ka ndodhë asnjëherë. Dakord, në shkurt. Këto janë pasaj, këto janë fantazira që i shfrenohen nga lloj-lloj njerëzish, që vetëm flasin në për studje, por nuk dinë si bëhet procesi në terren. Procesi në terren e para nuk bëhet pa bo PDV-n e zonës, e dyta nuk bëhet pa shpronësu diko që do i marsh tokën, e treta nuk bëhet pa konsultim publik me banorët, sepse dhe ato du të dinë se qa bëhet. Nuk bëhet pa një projekt të miratuar, nuk bëhet pa një prokurim publik, kuftohen për të ardhë dhe për të bëhet. Po ka pra se me akti normative ka shkurtu kohën, për gjithsesi afatet e ankimimit e këto janë procese që kanë kohën e vetë, që më vjen shumë keq. Disa herë kanë dështu... Mu të shkon një vit vetëm ankimimi. Po, jo, një vit nuk ka shkua. Jo, po të degim rrugën normale të operatorëve ekonomikë, ka të drejtën të qënë... Sot nuk ka, dhe qeveria mos harroni, se deri tani ka operu me 90% mos ma shumë me fondet e veda. Dakord, pra, Qeveria ka bërë atë që duhet, sepse u bërë një konferencë donatorës, po donatorët kanë etapa, kanë negociatat, mi e thojnë po, unë t'japë ka shlek, kanë një periudë negocimi. Pati një shpresë të kotë, sepse nuk do vini për 2 muaj, 3 muaj. Më vjen, njerëzit tani... Po pëse nuk prentonim neve? Më falë, njerëzit nuk mund të... Njerëzit, po parnaj se helmi opozitës i ngarkon njerëzit, se sot u tha në konferencën e donatorëve dhe pas një muaj do vinë lekët. Nuk ndodha jo askund. Askush ishte të iluzion. Po jo, më jo, po shpimi pyet opozitën kështu thonë. Pra, pse priti qeveria? Qeveria jon ka me ç'a diunë vetëm nga qeveria jon në një kusht, në kushte skandaloze të pandemisë kur ja desh të paguje dhe për të kompensu humbjet në ekonomi, një faturë shumë të kritur. Buxheti nga taksa pagusi shqiptar merret, por mi pa mirë nga taksa pagusi shqiptar, por un ju them se janë 31 miliard të reja, të 4 miliard ishin parashikimi i buxhetit. Vetëm buxheti është bërë 31 miliard janë injektu. Po pra, 34 ishi parashikimi parashikuar. Dhe për 2021 ishin ka planizu 28, pra rrëth 600 miliard. 600 miliard lekë. Po, qeveria i ka vunë dispozicion nga fondat e veta. Dhe kjo qeveri ka bërë të pa mundur, ka shtrydhë gjithë kapacitetet e veta për të vunë funksion të rindërtimit dhe për mos talon në rindërtimin në humorin e kërkuit. Donatorët të thanë qartësi që ne do japim grante vetëm 270 milion dolar, cilat nuk të shkonin për strehim, të shkonin për godina publike. Që në shkurt, qeveria kishte sinjale që këto para nuk do vinin me urdhër të peshkut, pra do donin procedurat e brendshme të Bashkimit Evropian e tjetër. Pra, eventualisht do të ditë që në shkurt që asë në dhjetor nuk do vinin parat. Kështu që do fillon të shumë më herët, bëte prokurimet për projektin. Gjë që unë shofë që ka filluar me vonesë, këtë po themi që... Në projekti i bëpë nuk di vetë, se kam shkollën... Jo, kjo është për shkollën, po dhe për banesat, për vetë shkollën, për plasë banesat, për sejimin. Dukë që më është të rvjedhët, më është petë për prokurimit... Po, për prokurimit kam fillu qënë maj, kam fillu dhe shumë keshë, hapin një firit... Dy herë është anulluar, dy herë është anulluar për Tiranën. Po, mi më përtejnë dhe ka thonë, ja, merë një ku i keni legët për të ndëtim. Problematikë është, prokurim publik ju edhin shumë mirë, përveç kriterive teknike, ka edhe ofertën e të shmimit. Që praktikisht do thotë, dikush që të bën 1 m² me 300.000 lekë vjetra, fiton, ka shi diku që është më serios si firmë, dhe thotë, dure bëj, pa 400.000 lekë vjetra nuk e bëj dotë. Tani, do keni problem natyres për shkak të shpesis që rëkohet me të drejtë nga qytetarët, mund kemi shërbim apo ndërtimet jo cilësore nga kompani që janë shumë serioze, të cilat janë gatshme të paguajnë ose marrin pjesë të tender, pra marrin më lirë, ndërkohë nuk kemi garanci që cilësia
Sa godine mund të mtohet prap, mas qof larg pas 5 vitesh, 10 vitesh. Aty ka supervizor, ka supervizor dhe ai që merr përsipër do përgjigjet një për cilësinë e Skemi, objektit që do ndërtohet. Ne akoma për të gjatë ndal jashtë, pra nuk është askush ka hyrë brenda. Tani kjo është problem drejtësie, nuk është problem qeverie. Tash keni edhe ju media keni jeni çik si të paqartë në përgjithësi. Edhe aku organi akuzës është por që në fakt qeveria tash të halli madh, tash qeveria duhet dënoj filanin, një gjë shpesh. Qeveria nuk dënon, po nuk dënon qeveria. Asi qeveria nuk dënon. Organi akuzës ka është i pavarur, nuk varet nga qeveria, po. Mund të ngrejë hetime ndaj cilit do, mund të arrestoj cilin do. Edhe mund ta dënojë cilin do. Jo, asaj që ju tha do të përgjigjet përpara drejtësisë, ne s'po shohim se po bëhet drejtësi, për këtë aty, kisha konstatimin duke referuar. Aty nuk i takon qeverisë, qeveria nuk i kanë, qeveria ka këtë detyrë që drejtësisë t'i lejë të gjithë komoditetin e duhur të ushtrojë detyrën. Nëse qeveria është parë duke bllokuar në një hetim për interes njëri të tjetrit, kjo është problem tjetër. Okay. Por nuk ka ndodhur asnjëherë. Ama, po në Durrës për shembull, drejtësia të marr në dorë situatën dhe të veprojë, nuk është ndalon. Të bëjnë hetime proaktive, të thella, të nxjerrin fajtorët. Kemi kompani ndërtimi, të cilat nuk ka si dënuar, qoftë edhe për shkak që ishin ndërtuar gjithë ato. Dakor, kjo është po. A duhet ta trajtojmë se nëse ore jam dakord se ka drejtësi roli, opozita si rol, vani më nuk kushton. Kemi me policësi edhe me reformën e re drejtësi. Nuk harroj, presim që më shumë. Kemi qenë në një pallat në Lezhë, nuk harroj kurrë. Dhe u bën një debat publik. Ishte një pallat i diskutueshëm. Pallati që i thoi edhe unë, fakt. E mbajmë diskutimin dhe i dole dhe në media. Dhe për qenë korrekt me banorët, me qenë se edhe atë, ne qumë 4 grupe ekspertësh, dhe e sa erë në ekspertët izraelit. Tani, në palat, nuk ishte probleme konstru, ajo që ishte plus, si shumë palate, në se u bëmë edhe ne pak fillum të mësu nga këto, se i shifshin për ditë, muret në darëse, kanë ranë, janë qarë, ose kanë rënë disa pallate që sepse sistemi murën ndarë se si duket tu nuk është i lidhur, vendoset kështu dhe një problem i tillë. Dhe në shumë vende kishte rënë, por që janë pasoja të riparueshme. Nuk janë pasoja të parishme. Edhi bërtisë një grua dhe shandën qeverinë aty. Po do kishte rënë tërmeti tani edhe shandën qeverinë tani. Nuk është çështë për çfarë. Më fal, mendon se dëtuesën dhe shandën. Më fal, e di çfarë thosh, ç'a ju kthy eksperti izraelit? Me shumë qetësi i tha zonjë, po, e di se ka ra tërmet, edhe mund të bishë edhe poshtë, mund të kishe vdek, apo se di. Se tani, pse u qa palati për atë tërmet, dhe si që pse u qa palati. Dakor, shkojmë në publicitet për të rikëtyrë në pisën e fundit, do të flasim sigurisht për rindërtimin dhe për masat që janë marë për të nisur këtë proces për të këtyrë banorët në banesat e tyre. Si në ditët e veta më të zezat kësaj tragjedie, janë përdorur si kavje, nga një ekran në një ekran tjetër. I është reklamuar fatkeqësia për të mbuluar dobësin dhe paaftësin. E provuan dhe e pan që për Edi Ranun janë shifra, jo njerëz. Është quajtur i bonus qeraj që jep qeveria është një zgjidhje pas zgjidhje. Asnjë prej fermerëve nuk e ka luksin të largohet nga shtëpia e tij dhe me bonus qeraj shkojnë të jetojnë në qytet. Për shkak se brenda atij oborri në atë shtëpi të rënuar ku ka dhe çadrën, aty është gjithë jeta e tij, është ekonomia e tij, është gjëja e gjallë, është baktia, është praktikisht gjithçka për cilën ai jeton. Ata harxhuan kohën duke zvarritur procedurat në mënyrë që klientët e qeverisë të merrnin copën e tortës nga fondet e rindërtimit. Procesi i rindërtimit është një dështim që rëndon gjithmonë më shumë në xhepat e familjes shqiptare. Hajdutët e fatkeqësisë kanë shpikur e rishpikur procese e mënyra tenderimi për këto objekte rindërtimi. Rikthehemi sërish në studio, ishin deklarata të bëra një ditë më parë nga përfaqësuesit e opozitës, zoti Andreu në Tryezën e organizuar në një vit pas tragjedisë. Po ta që nuk blen një buk gruri me aqë dikujt në dhërmet të s'kanë fëtyrë me folë të ashtë. Nuk ishin mekanizma qeverisje, as pushtet lokale, as pushtet qëndrore. Më vjen shumë keqë. Këta du mund të kontriboshin si një OEF, si gjithë institucionet, si gjithë banorët, kanarë banorët kanë cilë. Të vetëme që nuk janë dukë, përvesë në media me sha dhe me nëzi, realitetin kanë qenë ja këta që dalin aty. Dhe kjo është pjesa që i zhvletëson në sytë të publikit
dhe i bën që tulin kokën dhe mos flasin, si themi ne, ne në lezhë marrina, se këto janë ca dokë rahinit, ca gjëra idiotësi që ngarkojnë kot opinionin publik dhe nuk kanë lidhje me realitetin fare. Dhe që të thush se vidhen, po, se ne vidhim fondet e ndërtimit, kjo është një, dhe kanë shumë plot antar të Partisë Demokratike këta, që janë trajtu me grande, me dësënit, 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 të re. Jo, në tatë në tëllim që s'ka lidhje politika, se cilin që të darë është dëmduar. Jo, po këta që bëjnë politikë të pakën të pysin njerëzit e vetë, se nuk janë në të rezi i fare, këta nuk din ku kanë kokën as kamp, të pysin njerëzit e vetë që i kanë atje, që janë trajtu një loj, që ju kemi shku të shpia nga 3-4 herë, që i kemi trajtu që në momentin e parë, dhe kanë pas kujdesin e shtetit të koka. Dhe nasë dhe një rast nuk kanë ndohë që ne të kemi fut durët në gjepat e tyre. Këto janë propaganda më e ullët që mund të ndodhe në meni fatkesi dhe që mund të akuzoje një stërmundim tonin në menaxhimin e këtyre situatave. Opozita e pretendimin e saj e lidh me faktet se nuk është funduar. Po i referohem gjithmonë deklaratës profesorëve të opozitës. Opozita që s'e nxjerr, që nuk është përfunduar ende asnjë projekt, ende mbeten jo, nuk është e vërtet, të vi opozita të vi dhe janë vetëm 89 banesa, janë 2300 sa banesa në proces. Ju thash ka një gjë, kjo opozita shqyrë që nuk ishte në pushtet kur ndodhi Tërmedi, se po të ishte kjo opozita në pushtet, do shikoshit se ku do të katandishin banorët e dëmtuar nga Tërmedi. Shqyrë zotit për ata të pakten që nuk qëlluan këta. Se mos tym të ti hap të ashti, ti shkun ato... Nuk ishën dhe nuk dim dhe ato pasojat, ato pasojat që kanë bjell këta në pushtetin lokal, aty ku kanë qeveris, se janë sjellje, më falë një minutë, janë sjellje kriminale të turpshme, që do t'i bëj këta të mos plakën, mos flasin, dhe të flasin, kur të flasin, të ngrejnë 2-3 probleme, po mos të shkojnë dhere atje, sa të flasin të tilla idiotësi. Pra nuk janë vjedhur fondet, nuk janë vjedhur fondet siç duhet. Po vjedh fondet bashturpër. Këto janë mësuar me vjedhje vetëm duhet dhe sa herë del historia e vjedhjeve, pastaj kanë shpik një histori tjetër që e kam djuh edhe për Tërmetin, për pandeminë. Mos tendra sekret. Ç'është kjo term tendra sekret? Se kshu gënjejnë njerëzit dhe i bëjnë njerëzit, domethënë që të mendojnë se nuk ekziston tendër sekret. S'ka shans. Në asnjë rast nuk ka ndodhur. Po të kishe tenda sekret, do i kishim kalune gjitha, qa nuk do ishin ndërprez, si shta zotim në zimi. Këto janë shpike opozite që me fatkesin, shqyrë zotit që kanë ratë dy fatkesin në Shqipëri, dhe këta janë kacavjerë atje dhe kanë gjelë të fatkesit, me zi, me shumë sforco, i binë fshatrave të lejës këte dhe ande, dhe shkojnë e gjenë prapë njës që janë të trajtuar nga bashkia. Apo përdorët fatkesia politikisht nga qeveria për favorët e saj elektorale në zgjedhjet e ardhme, nga opozita sigurisht duke kritikuar për zgjedhjet e ardhme. Qeveria nuk ka përdorë asgjë për fushat. Qeveria që ditën që ka ratë Tërmetit, dhe më sot është në terren, në takim me njerëz, dhe një titush, fushat, qeveria ka detyrë halë me shku, halë mos me shku. Mos me shku, mos me shku nuk shkon. Me shku shkon për fushat, po me shku shkon për fushat. Ta shtik saj e thënë, hip lisët vrava, e zbit për lisët vrava. Po ne më të shkojmë. Ju duhet të shkoni dhe të ujep një zide. Jo të shkoni, thjesht të shkoni. Jo, ma jo, kemi shku dhe kemi dhënë zide. Sot të gjitha problematikat janë të adresuara. Edhe shpijat individuale, edhe pallatet kolektive, edhe institucionet, janë të adresuar e gjitha. Njëra profesorës dhe opozitës tha që po trajtohen me bonus qëraje, fermeret duke i dërguar në qytet, kur duhet jetojnë në fshatë që kanë... Aba, i merë vërë shumë nga këtë punë. Unë po flasë qëfar deklaroj dhe qëfar pëndov të kë banesët. E mësë refuzoj me dhe në përgjigje të argumentave këtire banale. Ok, Zusi, kishit një ndryrje? Apo t'ja kalojmë Haxhimalit për fjalin e fundit? Haxhimalin, nuk e di nëse kishit një kërkes të fundit për zotin Dreu? Një kërkes të fundit shumë shkurt, lutem. Ja, për nga u zotin Dreu i roj suksese dhe ta maj këtë optimizmin në fakt, por miqësisht po ja them se e njofë që para 25 vitesh,
në diskursin e tij të diskutimit më duket më tepër se i shkon vendi në parlament, është një zotëri për në parlament më shumë se sa për në bashki, por nuk është qasja vetë për politik... këto komunikim ja. Me ju zoti Haxhimali e kisha për procesin e rindërtimit, të lutem. Më lejohat, por vetëm i gjoj do të them. Sepse jemi minutat e fundit të emisionit. Ne duhet pranojmë që ky është shteti jon, ky është kapaciteti jon, kaq fuqi ka qeveria, kaq fuqi kanë institucionet, kaq fuqi ka bashkia. Kaq është kultura e popullit tonë. Sa herë ne mund kundërshtojmë opozitën, aq herë ne bëjmë gabim. Për arsye se ca gjëra mund të jenë vërteta na shërbejnë për t'u korrigjuar. Korrigjimi vjen duke thonë kaq kemi pas mundësi të nderuar qytetar, duhet jemi të gjithë bashkë për të zgjidhur problemet qytetarëve. Okej, faleminderit zoti Haxhimali. Faleminderit. Faleminderit. Marrësh përgjigje nga Andreu sepse jemi në sekondat e fundit. Përgjigje tani e para punës se ku bëj unë më shumë. Atë gjykojnë njerëzit që janë atje dhe nuk e kemi larg për ta gjykuar. E dyta ishte vetëm mendimi im. Më fal, të lutem. Të lutem zoti Haxhimali. Meqense hyre në këto histori, edhe unë po t'ia përgjigj. Un atje bashkë me stafin tim kam vu shpirtin punë dhe e quaj të turpshme dhe të pamoralshme që dikush të diskutoj atë që po bëjmë ne atje në terren. Dhe po të them, jo vetëm po e bëjmë ne, por nën mbikëqyrjen dhe mbështetjen e qeverisë e cila minimalisht një herë në javë bën takim kryeministri vet me online me kryetarët e bashkive dhe të gjithë problematikat që ne kemi i diskutojmë hapur. Dhe është një format i cili ka filluar direkt pas dhe vazhdon edhe sot. Në qoftë se ke marak, hajde bashkitë të jap të gjitha rastet kur ne konsultohemi dhe bëjmë dhe të vënë në dispozicion të gjitha aksionet që kemi ndërmarrë dhe të gjitha problemet që janë adresuar. Tani në qoftë se keni më kujt, më fal, në qoftë se mendon si opozita dhe ti se këto se ky është kanal që hapet me orë pune, që ti cakto orën e punës dhe hapet me kanal si sigur e hap opozita jon, më fal, po je i gabuar zotëri. Jo, ka procese të cilat duhet kalojnë. Keni më shumë zgjuarsi, më shumë aftësi sot se sa dje. Urdhë? Keni teknologji, aftësi, mendësi. Zotëri, kjo nuk do të thotë se po të nisësh me bosh shpinë tonë dhe agon që nga fillimi, nëse i ke lek sot një vit ti nuk e mbaron dot. Zoti Haxhimali, falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Zusi, argumenti i fundit, fjalia e fundit për të se të shkojmë në mbyllje të emisionit. Ajo çfarë unë do të thoja duke dëgjuar tashmë edhe panoramën e përfaqësuesit, dëgjuam dy palët, po ajo çfarë dëgjuam tashmë nga përfaqësuesi i qeverisë është i rikthem prapa asaj që i thash në pjesën e parë të emisionit. Ndoshta nuk ishte terminologjia dur kur thash mungesa transparencës, sepse ka një kuptim pejorativ, ka kuptimin e fshehjes, por jo duket sikur don fshehje, jo nuk po kërkoj ndjes. Por aktualisht unë po i them përfaqësuesit qeverisë, por edhe në përgjithësi duhet të jetë një praktikë institucionale, duhet të ketë më shumë informacion, sepse tashmë duhet kërkuar, por duhet të ketë edhe informacion, sepse njerëzit shpesh herë edhe acarohen, kalojnë edhe në tensione sociale, sepse nuk ka informacion. Ndërkohë që gjërat, në qoftë se sqarohen, siç po sqarohen, siç i sqaroi edhe zotëria këtu, që i tha, kaç kohë duhet për këtë, kaç kohë duhet për atë tjetër, kaç kohë për atë. Gjithë ky proces është ndjekur dhe po siç e shpjegon, siç e shpjegon procesin, produktin e kësaj situate. Siç e shpjegon procesin përfaqësuesi i qeverisë dhe kryetari i bashkisë Lezër njëkohësisht, duhet të jesh anormal që të mos kuptosh këtu ka pas kohë dhe ka kohë, sepse në të kundërt ne do kishim kaluar në një, do ishim sot para një situatë tjetër që do akuzoheshim pse s'kan respektuar procedurat, do thonë pse s'kan bërë tenderimet e tjera etj. Sepse siç thot edhe ai, për me bën një shtëpi tanën duhet 3 muaj me marr lejen, 3 muaj me bë projekt, 3 muaj me marr tjetër, më gjithë. Jo, ajo çfarë unë kërkoj është po shumë informacion, më shumë informacion, më shumë informacion. Alban. Pas një çështje gjatë. Merë përfaqësuesit e opozitës kush do të vijë? Që nëse në bashki t'i vendë dispozicion gjithçka duan. Por është absurde që të bëhen argumenta të këtij lloji. Informacioni nuk është në publik. Kushdo ka ardhur, ka një zyrë ndërtimi në katin e parë të bashkisë, një zyrë ndërtimi kushdo që vjen.
dhe kërkon një informacion për dosjen e vetë ka aty. Lazimi. Kushdo që ka kërkuar aktin e konstatimit apo aktin e vlerësimit ja kemi dhënë në dorë. Po jo më jo çdo qytetar, kushdo që na ka kërkuar gazetar, kushdo që na ka kërkuar rivlerësim, kushdo që ka kërkuar rivlerësim, kemi shkuar dhe kemi bërë, po mbas rivlerësimit të dytë unë nuk mund të shkoj tash në dëshirën e personit. Jo, po prapë s'ma vlerësuan mirë, sepse është inxhinieri ai që po zakon. Unë po them është kjo. Zusi, duhet të kemi lazimin sepse jemi në sekondën e informacion. Okej, informacion dhe transparencë për fria fundit. Unë më shumë se procesi është jam interesuar besë qytetarët të cilët janë të prekur të përdrejtë për rezultatet. Kështu që ti mi realist, rezultatet nuk janë aty ku ishin parashikuar. Së dyti të kuptojmë që kemi situatë dy fatkesish, edhe tërmeti po dhe pandemia, dhe së tretë ekonomia po vuan prej muash dhe tashmë të mbledhura gjitha të bashkë, padyshim që pritshmëritë e njerëzve janë më të mëdha. A jeni të kënaqur zoti Andreu me rezultatet e punës së kryer për një vit për rindërtimin? Ajo që me rezultatet. Aty që bi dakord është kjo që ne nuk jemi të kënaqur sepse ne të kënaqur jemi kur gjithë do jenë brenda në shtëpi. Por është një proces i cili ne nuk e kemi lënë mas dore, as nuk e kemi vjedh. As nuk e kemi injoru, pra këto janë absurditete që prodhohen për ditën politikën e ditës për konsum kështu kuturu, dhe le të vazhdojnë, ata që i kanë prek realitetin, kanë mendim tjetër. Okay. Kanë mendim tjetër. Paktën ne jemi në harmoni të plot, po të them me 98% të njerëzve të cilët janë të dëmtuar nga tërmetet dhe komunikojmë. Dhe nuk kemi në një pas e tani se gjenë këta të opozitë dhe silën vërdal dhe gjenë në një të frustruar aty. Mos ta përdorin për fushat dhe argumentin e fundit. Po kshu pra për fushat. Po ato për çfarë e bën ata? Për kshu apo e bën? Un po jap argumentin tim si punonjës i shtetit. Që e prek për ditë këtë problem, unë e quaj fyrje të madhe për ata që janë trajtuar që të fillet me këtë formë. Është fyrje për procesin, për hallën që kanë njerëzit që dalsh e flas dokra. To s'kan pagu një lek, një lek s'kan pagu. Një shtëpi se kanë ndihmu. Taksa pagusit i kanë tek buxheti i shtetit. Nuk e kanë ndihmu. Taksa pagusit shqiptar. Ore nuk kanë bërë një çese ushqimesh më ni. Ore një çese ushqimesh. Më fal, një çese ushqimesh nuk. Pra, ato legët janë të shqiptarëve. Të gjithë bizneset e lezhës. Të gjithë bizneset e lezhës e kanë dhënë. Ka qenë edhe Alboni prezent, janë mobilizuar kanar pas bashkisë të vetë me që s'kanar. Janë ta. Parate e buqetit shtetit. Parate e ishen gjithë të qeverisë apo dhe të opozitës? Janë gjithë të opozitës e qeverisë, po. Po këta, nuk i kam da asë njerë. Figurisht, parate e buqetit shtetit. Asë nuk i nda e. Por këta përfaqësuesit, ne kemi bërë në opozitë. Ne kemi mbush kamionat me ndihma, i kemi bërë në opozitë. Paratë e buxhetit të shtetit nga xhepi dhe kemi paguar. Ata s'kan nxjerr as lek nga xhepi, përveç se kanë nxjerr helm nga goja. Se lek nga xhepi kur? Helm nga goja me shumicë, lek nga xhepi zero. Por duhet të them ta që ju vret barku, ni të varfër nuk e kanë ndihmuar. Lek nga xhepi. Dhe unë sa për dini edhe sot paguaj ushqime në supermarket nga lekët e mia për disa familje që janë në nevojë atje. Zoti Andreu, lekë nga xhepi. Zoti Andreu, lekë nga xhepi ka paguar çdo shqiptar për sa kohë ka paguar taksa për shtetin shqiptar si detyrime që na takojnë secili prej nesh. Tani përveç taksave këtu bëhet fjalë. Përveç taksave kanë paguar edhe unë po kam dhënë rrogën time. Dikush ka mundësi, dikush nuk ka mundësi për donacion. Kam dhënë rrogën time donacion. Janë të gjithë shqiptarë të pozitivit maturancës. I bie që unë duhet paguaj edhe taksat edhe donacionin, ata do të paguajnë taksat dhe zero lek tjera. Sigur që paguajnë taksat. Po atëherë po çfarë është ky argument? Unë falenderoj që ishit me ne besë. Pra shqiptarët kanë paguar, të opozitës apo të qeverisë, qofshin ata, po vjen vrerë. Domethënë ka paguar ata për të familjes. Është rëndësishme është. Është rëndësishme është që po paguhet dhe po bëhen. Do të vinë aty edhe të ndihmojnë të ndihmojnë procesin se des para ajo të rrin duke bë prralla. I adresuat opozitës që të zinë të kontribuojnë. Po, e tej kaluam. Faleminderit zotë Andreu që ishit sonte në pa protokoll. Faleminderit. Faleminderit zoti Zusi, Lazimi, Haximali që është në komunikim në Skype, sigurisht dhe Edmond Spahon që e kishim në pjesën e parë të këtij emisioni. Shihemi të premtën e ardhshme, sërish do të flasim pa protokoll.